Жандете, зоня де зотрин. Такого ми прап, кто на телевизионе есть не на клик плюс. Кьо паршум арсюя, пор параш, меч кешем дискутуа джераджат, ме завенскую министрин, а там груби тахана, перчештене рукве, проекте, ве те премтуара, ве енде те парализуара, осен фазен, кто пресеритора, сонте, еми башк. Ме зотрин, не ел простейм, дрейтон, не дърмал республике, рукът четрора, por para se t'japi fjallën ati, jemi edhe këto sepse do t'kej zhvillime, dhe këte po a them publikisht, do t'kej zhvillime të reja në blokon politik shqiptar, në mos të në fund të kësa javës, është para lajmruar për javën arshme, a ne do mbesim me shumë vëmendje tek kë aspekt dhe do t'ju njoftojmë, ndoshta edhe do bëjmë klik plus të tjetër gjatë vitin vijem, pse jo dhe në vikend nëse ndonë në vikend, por deri sa ndonë, do presim, do të rëstevi miselet, respekt, Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Do ketë zhvillime interesante, do flasim për këtë kur të ndodhë. Zoti Rustemi, folëm gjerë gjatë me zëvendës kryeministrin, zotin grupi, dhe foli për dy projekte që të cilat janë jashtë zakonisht me interes në opinionin publik, por sa që rishtë rruga Shkoblac dhe koridori tjetë tani me për cilin po flasim një vjetë e sa. Por, po nisim për jush, 20 vjetë funksionari BDI apo ma pak? Unë, do më thonë, jam nga themelimi i BDI-së. 2002-2006 kam qenë deputet në parlamentin e Maqedonisë. Kam pas mundësi që të jem në shumë institucione udhëheqës drejtor. Kam qenë 2014-2016 deputet. Një kohë pastaj nga 2016 kam shku në vendin e punës që kam profesor në Universitetin e Tetovës. Tetovës. Dhe pasaj në 2018 jam kthej përsëri te poshta dhe tash si drejtor. Tashtu. Më thonë në total ma pak se 20 vjetë. Po në karirë politike 20 vjetë. A është mira keq kjo? Do më thonë, më varësisht se si e shqyqonë, më varësisht se... A jo, ju e pjotës. A mira keq kjo? Ndë njëherë është do t'japri qdo gjënë nga vetja duke u thequr dhe duke realizuar dhe paraqet një satisfakcion shumë të rëndësishëm kur krish detyra të saktuara publike, të cilët unë jam i respektuar që jam i zgjedhur nga subjekti politik për të u thequr institucionet të ndryshme, dhe një kusisht këto është certifikacion jashtë zakoni shumë i matë, në qofë se kjo theqje bëhet me ndërë dhe kjo theqje është realizon projektet të rëndësishme apo u theqjen institucione në mënirë dinjitoze të cilet lanë rezultatet pas taj flasin vetë për punën. Këtoni, që realizon projektet rëndësishme? Ju, personalisht, cili është projekti më i madhë që kene menagju në karierën tuaj në Maqedonë politikë? Që është projekte më i malë. Përja shto këto tash që do flasim për postën tuaj aktual. Cilë projekte më i malë? Me cilën ju lafdronë, në thënë e kom bo, e kom menagju, e kom përfundu, kjo është? Unë dhe më thënë, kam pasu më mundësin që 2008-2011 kemë drejtor generali postës e Maqedonisë. Në atë kohë, kërë kom marë postën, drejtimin e postës e Maqedonisë, postë e Maqedonisë 20 vite pas kishe punuar me humbje. Në 2009 filloj të punoje me fitim, dhe pas saj arritëm që të punsojmë një numër të konsiderushëm dikun të 270 punësime që u realizohen dhe dhe në vendime, dhe kërë kam lanë poste në vitin 2011, poste ishe një kompani shumë e konsoliduar financiarisht, dhe kompani e cila filloj që të investohet dhe të rrugullohet si kompani, dhe kjo paraqet një prej rezultateve që unë mendoj se këto rezultate mund të meren edhe në regjistrin qendrorë si rezultate shumë të serioze në postën e Maqedonisë. Gjithashtu, edhe kur jam këthi për zbditin në postën e Maqedonisë, pasaj në vitin 2018, përsëri posta ishe në një humbje, arritëm që të zvoglojmë humbjen në vitin 2019, dikun të 80% të zvoglojmë humbjen në vitin 2019, A ti këtë një borgët, apo që shikë një zvoglu më? Dhe me thonë, shëqëri aksionare, e cila punon vetë dhe arin vetë, është kur i rritisht të hyrët dhe i zvëglosh
Shpenzime. Shpenzime, dhe qa, okay. Dhe në atë mënire kemi banë që posta pastaj në vitin 2020 ishte viti kur duashte që posta përsëri të filloj me fitim. Filloj pandemia dhe i ndodhi kur bërë, ishte falimentimi i Eurostandard Bankës, pasi që posta krinte transakcionet financiare në emër të Eurostandard Bankës dhe kjo ishte një fatkesi e madhe për postën që pastaj kishte edhe probleme tjera financiare. Me qemi tek posta, dhe keni qenë direktor, na u kanë anku shumë veta sot. Jashtë temës, po vetë përmbyllë këtë se më përmendët. Na u kanë anku shumë veta sot që rrogat që kanë dalë. Keni informata për këtë tilla që mund të jetë deri në atë mundësi sa që mos mund të bëhet edhe rrogat për punëtor? Informacionet e mia tash janë është vërtet se në postën e emocionistëve ndër nuk kanë rroga dhe ka është gjendja e vështirë financiare. Nga jo që kam dëgjuar, me që kam dëgjuar. Po, se kontakte nga... keni edhe juve, neve na lajmëru njerëzit, aman, zaman, a mund dhe njësi televizion. Një rast i tillë që posta për ertë parë ka abonesa ka që të mdhaja për sigurimin e post, e pagave të punëtorve, që është një gjë e keqe, pasi që funksionimi i postës duhet të jetë është shumë i rëndësishëm për vetë shtetin, për vetë shtetin, shoqëri. Kthehemi tek posta juaj aktual në ndërmarrjen publik e rrugës shtetërore. Nëse, nga jo që kom nga njerëz që më kanë shkru, si pyetjet parë, kush ju caktojnë detyrë? Kush ju emëroj? Dhe për emëroj, e di qeveria. Po, kush? Me propozim për qeveria. Kush ke mësit? Kush ju propozoj për drejtat? A ka shku prej degës? A ka shku prej ndonjë nënkryetari? Të një qysh jemi mësurë ndëmë, pa, ju e dini, jemi politikë prej qësaj kohë. Kush? Pa kryetari Ali Ahmeti, për shamu? Për pozicionin tim që e kam për momentin, është nga kryetari Ali Ahmeti. Kryetari Ali Ahmeti, okej, okay. Mirë tash. Shefi keni ata, apo dikon qeveri? Në përgjithësi, në unë dhe si antari i Bëdëris, shef e kam kryetarin Ali Ahmeti. Kryetari Ali Ahmeti. Në qeveri? Një kosisht, ne respektojmë, jemi institucional, unë si drejtor i ndërmarjes publike, rrugës shtetërore, një kusisht se respektoj edhe qeverin, respektoj edhe kriministrin, respektoj të gjithë ministrat, dhe funksionojmë në bazë të funksionimit të ligjit dhe regullove që funksionohet në Republikën e Maqenisë. Të bëjmë kështu, edhe ma patek lef, mjë thje dikush në orën 11, për qeverisë, kujtë ja qëllin telefon për qeverisë? Dhe me tha, nuk zdo... Dhe 11 të vonë, nësë më dhe mas nësë natë, na gastar, po nëjme dhe mas nësë natë, edhe në dëve në atjirë të ajmë rome. Ju nuk e pësit që kini punë, si na gastar dhe nësë natë me punu. Dhe me thonë, unë asë njerë së ndali telefonin, mund të jetë... Sa që ndali, dhe mjë thje dikush, kujtë ja qëllin? Të gjithëve dhe qëllin. Të gjithëve, oke, interesant. Cili, zoti drejtor, është herët, apo është në kohë, apo nuk është koha, që mas një vjetë e gjysë, mjë kërku logari për punën. Dhe më thonë. Sepse është ajo që dëgjojnë rëndom televizion. Unë e kom marë postën që një vjetë e gjysë, projekte këto kanë qenë të mija, këto qenë të mija, këto i kom trashegu, këto i kom vazhdu, sepse pas taj do dalëm në projekte një nga një. Po këto... Gjithësë këtu jemi të bisedojmë për të gjitha. Këto qështë e teme? Dhe më thonë, unë si drejtor është mi që t'jap llogari për çdo vit kalendarik. Mirë është. Dhe më thonë, edhe për çdo vit kalendarik, unë jam i gatshëm të t'jap llogari për atë punën që e ushtroj dhe funksionin që e ushtroj në një institucion të caktuar dhe kjo është ndërmarrja publike e rrugës shtetërore. Dhe faktikisht për çdo gjë, për çdo vit, por edhe ne me ligj kemi çdo 3 mujorsh të japim informatat në qeveri për realizimin e punimeve për 3 mujorsh. Absolutisht. Për 6 mujorsh dhe një vit. Po, dhe duke i analizuar hyrjet, daljet, realizimin punimeve, realizimit e investimeve kapitale, dhe të gjitha këto ne shkojmë dhe japim në qeveri informacione, pasi që qeveria është themeluesi i kësaj ndërmarrje publike. Gjithashtu, ne si bartës të funksioneve publike, japim edhe përgjithësi para opinionit. Dhe gjithsesi, edhe në këtë emision, ne mund të shkletojmë të gjitha... Absolutisht. Punimet, ajo që është dhe s'ka është bërë dhe si është bërë. Tani, ju bugjet keni sa? Që me ditë shikus tonë pa hija të në Ministri të Financeve se pa bo Google. Ju keni bugjet, menagjoni bugjet prej sa? Do më thonë, bugjeti i ndërmarjes publike është nga të ardhët vetanake, që themine, që është nga pagesa rrugore, që në këtë vit janë të planifikuar 3.5 miliard denarë,
që mendojmë se parafërsisht deri... Me arëbi bën 60 milion. Janë planifikimi. Po. Mendojmë se dikundi 52 a 3 milion euro në vinë nga pagesat rrugore. Pastaj kemi dikun... Vitin e kalumë ishën 54, nëse zga bëjë. Vitin e kalumën ishe 26. 26. 26 milion euro. Okej. Por krasuar me vitin 2021, ishe për 12 milion... 2020, vitin e kalumë, 2021. Si, vjetë 2021. Po, dëmëdhonë, për prej vitin 2021, krasuar me vitin 2020, kishim rritje për 12 milion euro. Po, të 2020 në pandemija, këtë mshetë. Po, edhe 2021 ishe kishe pandemi, po përsëri kishim... Do më thonë, kishim një realizim të këtilë. Në vitin 2022, krasuar me vitin e përparshëm, për këto 6 milionin e parë, ne kemi dikun të 3.6 milion euro më tepër të realizuar në krasim me vitin e kaluar. Kjo shpresojmë se deri në fund të vitit, do të vijë dikun të 6 milion euro më tepër se sa. Dhe me thonë, vitin 2021. E keni planifiku 60 milion euro? E kemi planifiku 3.5 miliard denar, që ishte planifikimi pase që u pritështë që më herët të fillojnë me punë dy pagesat rrugore në autostradën Miladinovci-Shtip. Ato u vënuan për shkaqe teknike dhe pranimi teknik të punimeve. Dhe tani shpresojmë se do të arrijm deri te 3.1 ose 3.2, varësisht edhe prej frekuencës së... 50 milion. Të 50, 51 ose 2 milion euro. E folën për pagesat rrugore. Këtu i merë një për pagesave rrugore 50 milion. Për pagesave rrugore. Pastaj kemi... Prej qeverisë. Jo, prej qeverisë nuk kemi. Marim prej 30% nga aksiza e naftës dhe derivateve të naftës. Okej. Që është dikund 4.5 miliard denar, dhe nga regjistrimi i veturave, por kur marim nga regjistrimi i veturave që është prafërsisht 2.7 ose 8 miliard denar, dhe kur i mbledhim të gjitha to, jemi dikundi tek 10 miliard denar të hyra. Ma thonin eurobe që të di, sakta dhe popële... 10 miliard denar, në euro është dikund të 150 milion euro, po 160 milion euro. Dhe nga këto të ardhura që i marim vetënake, ne i paguajmë për minbakin e rrugës verore dhe dimrore, që është dërmarja tjetër publike Makedonia Pati, që duhet i minbaj rrugët qoftë autostrada, qoftë rrugët regionale, rrugët magistrale, qoftë mirëmbajtje verore, qoftë mirëmbajtje dimrore, që nga programi që e realizojmë, që e nëshkruajmë ndërmarin tjetër publika, ato marrin dikun të 1.8 miliard denar, apo 30 miliard euro. 30 miliard i marrin vitë prios. I marrin, pastaj dikun... Nga 100, sa ke 150 miliard? Nga 10 miliard. 10 miliard, 1.8... 5 miliard denar shkojnë në pagesën e kreditave të ndryshme. Për të në vitin? Për në gjithë vitin, gjithë kreditet të cilët janë të marura për realizimin. Gjyse e bugjetit juj, ju shpaguni bugjete. Po. Kredin, falë. Kredit. Kredit. Të cilët janë qoftë kredit i kines, qoftë kredit që marim nga banka botërore, qoftë kredit që marim nga banka evropiane. Për zhvillim dhe rekonstruim. 100 milion euro, në vetë pagu një kredit gati. 90 milion. Pasi që kemi kreditet të ndryshme që realizojnë ndërtimin e rrugve, rehabilitimin e rrugve, kështu më rrath. Dhe më thonë, gjysa shkon në kredita? Gjysa shkon në kredita, gjysma shkon, 1.8 miliard shkon të Makedonia Pati për mirëmbajtje. Jo, 3.2 miliard. 3.2 sa, përveç atyre, pas të kemi edhe dikun 5 milion euro, 300 milion denar, vakthejmë komunave, me në bastë një formule e cilë është përcaktuar në ligjin për rrugë shtetërore, për rrugët lokale, të gjitha komunëve u kthehet një pjesë, dikon të 300 milion denar, dhe pjesa tjetër është pjesa e cilë e shfrytëzojmë për mirëmbajtje të ndryshme dhe për rehabilitim dhe ndërtim të rrugëve. Dhe me thonë, publikisht, po ne thonë një qej prej, eventualisht 150 ose 160 milion. Të gjitha këto janë transparent. Po pjo vesi për me dit, publikisht, ju kom studio, po du me folë për parë. Dhe me thonë, për 160 milion, dhe ju jesin me menagjuvesh 40 milion. A i bjen kështu? Ato që i kemi, po. Ku shkojnë 40 milion në renovimin e rrugve, ju veç që i bënja? Po. Me tenderimet rrugve. Me tenderimet rrugve.
me të ndërime. E çfarë bën Makedonia Pat që nuk e bën ju? Makedonia Pati, më shumë se sa Makedonia Pati, edhe ju me rrugë të tjera. Makedonia Pati nga 1.8 miliard denar që i ka, 700 miliard i ka komponentën investuese. Komponenta investuese është që bën rehabilitimin e rrugëve. Jo, po thëmë, nëse edhe ata i rehabilitojnë rrugët, edhe ju rehabilitojnë rrugët. Varsisë se cilët rrugë ato. Ato duhet të mirëmbajnë, mirëmbajtjet rrugëve. Okay. Dhe më thanë, në qofë se kemi ndë një grobë dikun, do të mbyllin, në qofë se kemi bëjnë gjithashtu rehabilitimin, sa jo ndërmarje publike, e cila ka bast asfaltit, e cila ka majanizacionit të ndryshme, ka punëtor, dhe ato duhet të rehabilitojnë rrugë të caktuara. Dhe ne këto i bëjmë me program të cilin e ndajmë në çdo vit në janar, bëjmë programin me Makedonia Pati. Okay. Se cilët rrugë ato do të rehabilitojnë, por ai obligimi i tyre është që të mirëmbajnë rrugën. Kositjen e Kullosës, prerjen e drumëve, mbushjen e të gjitha gropave që paraqiten nëpër rrugë. A dalin vrata në erë në rrugë se shumë gropa ka? Edhe pastaj edhe mirëmbajtje ndihmërore. Ato organizojmë mirëmbajtje ndihmërore të rrugëve. Cili është projekti më i rëndësishëm në drejtorinë tuaj, zotëri Rustemi? Dhe më thonë, në drejtorinë tonë kemi shumë projekte. Ju i thoni cili është më i rëndësishëm? Dhe më thonë, për ne janë të gjitha projekte të rëndësishme. Okay. Dhe më thonë, projekte të rëndësishme të cilët janë, për shembull, ndërtimi autostradës Kërçov-Hohër. Okay. Pastaj kemi ndërtimin e rrugës eksprese nga Rankovçe deri në Kryvë Pallankë, që është pjesë e korridorit 8. Kemi pastaj nga Kryvë Pallankë deri në Davebajr që bëjnë rehabilitimin e rrugës dhe zgjerimin nga një tras plus. Pastaj kemi rrugën e cila ndërtohet tani nga Drenova deri në Farish dhe deri në Prilep, që është korridori 10D. Këto janë rrugë të cilat i keni gjetë apo i keni nisë ju vetë? Dhe më thonë, këto janë rrugë të cilat kanë filluar më përpara. Okay. Rrugën të cilën e kemi të ndëruar tash, është rruga e Arbrit, apo ndryshe themi rruga nga Izvori deri këte Gari Mosti, që e lidhë Kërçovën dhe Dibrën, që ka filluar të punohet nga nëntori i vitit 2021. Dhe deri nëntor të vitit 2023, rruga 20 km duhet të mbarojë. Do të thonë Kërçov, Dibër. Ishim sa të ndibër e përmendet, sepse unë nëzitëm nga jo që tha zëvën shkri ministri Grubi, se së një moment kërë i thashtë, ma tregoni pro cilat e në projektet e ndërmarjes të cilin e drejton ju, dhe tha, rruga Arbit, edhe unë mbeta, ka po që si isha ndibër, se isha edhe shkumësat me Fidani ndibër, edhe me kolegë të tjerë, për me pa ato që në tha zëvën shkri ministri. Ishim kufi, në Blata, ishtë ashtu, gabova Blata, po s'kish pun, tani neve, kur vjen kush do të shkon prej Shkupi, kush do të shkon edhe prej Prishtinë, edhe prej Kado, prej Maqedonisë, që nuk është Dibran dhe nuk e njeh vendin, ose nuk i din sikur juve këto elementet, sa një parë që pret me pa, është që po punohet prej Kufinit në Blat, ku, deri ku, 1 kilometër prej Kufinit, është rruga e re që ka inauguru në mars apo në prill, kur ishte kryeministri, me Tupana ato okay, që ishte rruga Arbit, edhe bën të thirje në Qeshorë, kur ishte në forumin e Prespës në Ohër, bën të thirje, nisa një sa ma shpet kryne ato. E ku shku unë, në blatë s'pa shku gjuhë. Dhe nuk habite se u gëzova, kërëm ta zënë s'kri minisë, ki minisë atje, shkova dhe nuk pa shku gjuhë, e shku gjuhë. Dhe me thonë... në blatë nuk pa shku gjuhë. Dhe me thonë, në blatë është kufiri në mes Maqionis dhe Shqipëris. Ashtu është. Po pra, deri në blatë kemi rrugë në. Rrugët të cilë... Ko dhe me thonë, rruga e cila ka filluar është nga Kërçova, ose nga Dibra, nga Gari Mosti, deri në Kërçov, që është 20 km. Po nuk është... Edhe aji rrugë, është rrugë e cila është trasë e re, komplet cilëtarës e re. Dhe bëhet komplet rrugë e re. Rrugë që s'ka egzistu kur? Po pra, ka pas një rrugë, jasë zakoni shumë të vjetër, që ka qenë rrugë mali, dhe ajo bëhet komplet trasë e re, dhe rrugë e re e cila bëhet që lidhen Kërçovën dhe Dibrë. Gjithashtu, pas e bëhet tenderimin e saj, dhe be, pasi filloi realizimi i punës, tash punët për momentin janë 30% në realizimin e punimeve të hapjes së trasës së re dhe punohet në punë të dheut, barkje dheut, hapje e trasës kështu me radhë. Që punohet pothuajse në tërë trasën janë duke u punuar. Ndërsa pjesa tjetër, pasi
u realizua, është duke u punuar. Ne në programin e si vjetëm, kemi para pa që të bëjmë qarkore në Dibrës. Edhe ajo qarkore e Dibrës duhet të lidhet që mos futet rruga, që ne shpresojmë se në të ardhmen, që me siguri do të lidhet me koridorin e 8, edhe do të lidhet deri në Dibër dhe që do të jetë rrugë frekventuese, dhe tani ne duhet të bëjmë projektimin e qarkorës së Dibrës, e cila do të lidhet deri në Kufi. Edhe ajo pjesë do të lidhet si tansi atëherë deri në Kufi, që është rruga e Arbrit. Do të thonë me shpjegu shkurt të shqip. Ju po thoni që keni nis prej këtu, jo prej Kufinit, për me bërë rrugën e Arbrit, për me qu deri tek rruga e Arbrit, të cilën e kryti e mbaroi Shqipëria në prill. Është kështu. Thonë, në blatë, në anën tjetër të Kufinit, një kilometër, një pikë sa kilometër ashtë atje, se ma shpikun, për nuk kene më Shqipni, së vënojshim shumë. Tjetër në anën të Kufinit, a do përpjekën rrugët, apo do tjetë në një Kufi që ishte pak ma largë se sa blatë? Kjo për më interesonë. Së sa konështë, kur e quim një rrugë, ato strada Arbën Gjaferi, prej Kosove, deri në Elezhan. Prej Lezhane këtej, po presim që hy, po s'po bota e për atë punë dhe flasim, por ta është lidhen ato dytë, nëse s'ga boj, kështu është e planifikume, që do të lidhe autostrada me autostrada në Blatë. Dhe më thonë, nuk bëjmë... E në Blatë, di për atje qysh, kina mja bo. Dhe më thonë, ta pasrojmë të punë, nuk bëjmë autostradë... Nuk bëjmë në Blatë, absolutisht, nuk bëjmë. Atje bëjmë magistrale. Magistrale, sakë. Dhe e rrugë magistrale bëhet në përmjet projektit. Dhe më thonë, nuk mund të bëjmë në një rrugë, se rruga fillon të ndërtohet në momentin atëherë kër fillojmë projektimin. Që të kemi një projektim, duhet bëhet revizioni, po kretë të fazat, është fazat të pa qetërsueshme për ndërtimin e një rrugë. E kësaj rrugë, rrugës të Arbrit. E rrugës të Arbrit. Ne kishim një projekt, dhe në basa ti projekti që ishte në vitin 2015, aj projekti që ishte në vitin 2015, gjetëm mjetë financiare, ato mjetë financiare janë 20 milion euro dhe janë nga buxheti vetënak i ndërmarjes publike, dhe atë e bëm të ndërimin, arritëm me sukses që të zgjedhim kompaninë në cilë dhe të bëjë realizimin e saj rrugë, dhe ajo rrugë për di vite duhet të realizohet dhe nga dinamika që është duke realizuar, ne jemi të bindur se deri në nëntor të vitit 2023, ajo rrugë do të realizohet që do të lidhet Kërçova me Dibrën. Dhe pasaj fillon faza e dytë. Dhe kjo faza e dytë është projektimi së pari i qarkorës e Dibrës, që do të dalë deri në Kufi, që flasim ne në bërë. Ta shpjegoni, pse speçuni rruga Kërçov-Dibër, po rruga Arbrit? Ajo pjesë rrugës Arbrit. Se deri ati, funksionon rruga, dheri në Kufi me Dibrës, funksionon rruga, mund të shkojsh në rrugë. Absolutisht shkon, pa të lashë shkon. Pa të lashë shkon. Të lashë rruga është. Kërda jesë, kërda kryet edhe kje rrugë, atëherë shumë pa të lashë dhe të vishin nga Kufini në Blazë dheri në Kërçovë. Po, ama pse po e qujmë rruga e Arbrit, kër po flasim për një trasej Kërçovë, Dibrë. Po, edhe ne kër flasim për koridorin e 8, flasim për pjesë të koridorit 8. Edhe kjo është pjesë e rrugës Arbrit. Për me arrit koridorin 8. E për kjo është pjesë e rrugës Arbrit. Edhe pra ndaj flasim për rrugën Arbrit. Ne nuk mund të qojmë një rrugë tjetër të shkët. Edhe unë e them, kur them pjesë e rrugës Arbrit, them se kjo filon nga izvori dhe mbaron deri të ure e garit. Dhe deri të ure e garit, ka është ajo pjesa që këthen nga rruga e Dibrës për rrugën e garit, është asfaltuar dhe rinat pjesë. Pastaj, bëhet rehabilitimi, regullimi, dhe jo bëhet si magistrale e njëjtë, pasi regullohet një pjesë e cila fara nuk ka pas trasë. Êshtë projektim s'ka, veç a lidhet, a keni sëni me lidhë rrugën në blokë. Po, lidhet, ajo lidhet. Në blokë, që aty ku është kufiri egzistus. Që aty ku është kufiri. Që është edhe një kufi tjetër, po... Probleme, gjithë, largë, pishku, për... Jo, bëhet fjallë për kufirin në blatë. Në blatë, oke. Edhe këtë pjesë e kryjmë. Më thëni, për premtimet të cilat i kimi pa që jënë dhëmë për politikanëve dhe këtu në rëndë parë prej kryetarit, tuaj dhe të bëtë dëjisë, zotëriu Talia Ahmetit, një video do e lusë regjime në alëshuqe me pa bashkë, është e 25 gushtit 2020. Ishte më safiri joni këtu. Dhe për herë parë të gjithë neve e ke pamë dhe të gjumë kryetarin Ali Ahmetit, që li thëtë, ja për herë parë një premtim publik ose një zëtim, një datë publike se kur aje
Ati i është ose vetë ka thonë se dyshoj që sa sa inxhinier nuk osi unë. Për rrugën Shkop Vllaç ose Vllaç Shkop, më mirë thon Vllaç Shkop. Regjia lutën shohim videon Zotrit Ahmeti të 25 gusht 2020. Ne eksplorimin e kemi problem. Të gjitha pjesët tjera kanë kaluar rregull, fondet janë aty janë dhe është çështje kohës së kur do të përmbledhet. Ja, të fronda për Kërçov kur nga ori për Kërçov që më lidhet atje. Është turp që unë mendoj që me të filluar punën qeveria duhet edhe pse punohet, por nuk punohet me kapacitetet në Vllaç, zero makineri, zero punëtor të granitit që ka fituar tender, zero kurrgjë. Po s'mund të marrë makinerinë ai aty edhe ti rrin. Faj dëgjoni tash. Pa u rregulluar çështja e ekspropriimit. Dhe për këtë arsye mendoj që shumë gjëra nuk duhet të bëhen në presion të as mediumet, as të kohës. Pa u rregulluar mirë. Pa presion do presim edhe 20 vjet, pra. Jo, 20 vjet nuk pritet. Po tash mos tani pse pyetoni që mediat po gabojnë pse bojnë presion. Mos u bë skeptik se jo më shumë se 1 vjet e gjys me autostrad, dënisësh, Shkup Vllaç. Hajr, kjo marr për fjalë. 1 vjet e gjys, që ta lëpësha për me ditë, sa jep një afat ministrave t'ju që du të më kry kjo punë, se kam interesit. Nëse kam gabuar për 5 muaj, 6 muaj, do ma falish. Do më thonë 2 vjetë për shtyni, jo 1 vjet e gjys, 2 vjetë. 2 vjetë, do ta shofë se si është... 2022 të ne shohim. Do ta shofë se sa është projektu, por nuk besoj që është ma shumë se 2 vjetë. A është marrë më smidal fjallë Ali Ahmetit? Shumë. E ndëgjuta dhe për qështjën e Kërçov orë, se thështë është turp, pa jo që a ka ndohë dhe tash ku jemi? Po flasëm njëherë për Vllaç. Dhe me thonë, kur flasëm për Vllaç... 25 gosht 2020, 2 vjetë e për pak 2 muj. E një muj besonë. 25 gosht 2020, kryetari Ali Ahmeti tha se ende nuk e zgjedhë qështjët pronësori juridikë. Fakt. Ashtu dhe thonë, po bojmë pengesa, ju kanë dhonë ka 4 dënora, ta i kanë lypë në 100 dënora. Ne do të me qenë shumë realist, cilë është situatë. Une kam shku në fund të nëntorit 2020 në ndërmarjen publikë. Kur kam shku në fund të nëntorit 2020, kanë qenë 24 parcele të pa ekspropriuara. Që nuk është bërë shpronësimi. Por një muaj e ca arritëm që të bëjmë shpronësimin të gjitha tyre parcelave, dhe filloj puna që të punohet me intensitet të shtuar në 2 km e parë Shkup Vllaç. Nga puna e 2 km e parë, pasi vetë faktin se me 27-7 ishe filluar, ishe sjell në punë graniti, dhe nuk ishe mund të punoj fare për 6-7 muaj të parë, pasi që derisa kemi të pasgjidhur qështjet profesore juridike, nuk mund të futet në parcela private. Puna intenzive e granitit ka filluar nga janari vitit 2021. Ok, interesant. 2021 intenzive. Ok. Nga jo punë dhe kemi realizimin që është punuar deri në 65% kur flasim për ditën e sotit. Nga jo punë, kur e poam, kur fillon të punojnë punimet, nga projekti i cili ishte, unë edhe kur kam qenë njerë këtu në një debat, që kam paraqitur se kemi di problemet të cilet nuk janë të paraparë në projektin bas i cili punohet, që është një nga muret mbajtës. E përmend, dikë zëmës kriministit të fanë, 400 metra. Po, 400 metra. Dhe dikun të i nalë 18, dikun 15-18 metra, saksisht tashme, aty është dikundi, lartësia që është shumë i rëndësishëm, që nuk ishe para pa në projektin bazë, dhe nga punimet që janë bë, në pjertësit e këtire 2 km, duheshte, pasi që filloj shemdja e tokës nga jo projekti bazë që ishe, u duheshte që përsërit të projektohet dhe të zgjerohet pjertësia e rrugës në 2 km që në e parë. Në vetë faktin se, ki projekt i 2 km, ishtë i projektuar nga Hilli Amerikan, u duheshte nga ai që të kërkohet që të bëhet përsëri projektimi, pasi që ki projektim është projektim grand nga Bashkimi Evropian. Dhe
Kjo pjesë e rrugës, 2 km që i rrugës, bëhet, është e finansuar nga bjetet vetanake të ndërmarjes publike e rrugës qytetërore, dhe është bërë prokurimin në bazë të ligjit për prokurimin në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe në bazë të ligjit për prokurime e Republikës së Maqedonisë, në qoftë se nga vlera bazë, ka rritje më tepër se 20%, duhet me shku në rritje. Duhet me shku në tenderin tjetër. Të ri. Jo rritje tenderin, po tenderin të ri. Tenderin të ri. Ashtu është. Dhe kjo punë tash u bë projektimi i këtyre pjesëve shtesë së këtyre 2 kilometrave, u bë edhe revidimi i këtyre i këtij projekti. Tani bëhet kompletimi i dokumentacionit të dhënë, dhe për kohë të shkurt do të shpallim tenderimin për këto pjesë të cilët nuk ishin paraparë në tenderim. Apo ma shpjegoni me kohë, sa i bjen kjo? Kjo me kohë do të thotë se në qoftë se 6 muaj apo 7 muaj jemi vënuar në fillim, kur ku nuk ka mundur të futet në punë kompania e cila bën realizimin e projektit, zhvendoset për 6 muaj pastaj minimum, do më thonë. Ajo realizimi ati projekti. Realizimi ati projekti. Do më thonë, prej cilës datë shtyhet 6 muaj? Prej 27-2020. Dhe ne e kemi shtyjat. Kjo është... Kada, nëse është dasht me përfundu, kur është dasht me përfundu projekti që të shtyjme edhe 7 muaj? Do më thonë, projekti a dasht të përfundojë dikundi në muaj shkurt të vitit 2022. Edhe Aliameti, kryetari, ka thënë për realizimin në bazë të marrëveshjes që është bërë në fund të vitit 2022. Pasi që është vonuar çështja e ekspropriimit, pasi që dalin punët shtesë, të cilët nuk janë të paraparë në projektin bazë, të cilët duhet paqetësueshëm që të realizohen, kjo bën zhvendosjen e realizimit të këtij projekti të 2 kilometrëshit që janë punë të paparashikuara. E zhvendos për 7 muaj. E zhvendos edhe më të tje për realizimin. Kur është dashtë më kry që me ditë na dhe mja shtu dhe 7 muaj? Do me thonë, 7 muaj a dashtë të kryë deri në 7 muaj plus, deri në fund të këti muajt, në muajt shtator. Do me thonë, 7 orë plus 7 muaj du të mja shtu, na që na bjën diku në ka marë që se prile, që shë të është të zëvën skriminisë, apo ju? Jo, do të ketë, në qofë se bëhet të ndërimi do mbaroj dikun nga dhjetori dhe ato punë shtesë do të marrin edhe plus 5-6 muaj. Dhe më thonë, në vitin para në ashtë... Vitit arshëm, para mesit vitit arshëm, ose fundi vitit arshëm. Vare, që është moti. E tash, apë në e thoni publikisht se për shocianisë me mvlu këto për jutjet, kush nuk për i realizën premtimet e Aliametit? Po tani, 25 gosh 2020, për herë parë kretna, për shi dhe muve, se i thash falimderi që më dhe datë, që së të këmë një asë një herë të dhënë data, kush speqen fjallën e ti në vend? Ne bëjmë maksimumi që të qëjmë fjallën në vend. Kush është ne? Dhe më thonë, në përgjithësi, çdo njëri që ka funksion, unë mund të flasë tash për vetë të time. Apo folën për rrugën Shkop Blac. Ne folën për rrugën Shkop Blac, fat me rali u kime i në autostrat të edhe kretjen. 2022 dhe unë e bëj maksimumin, që sa më shpejt realizohet ki projekt të cilën e ka thonë Aliameti. Unë jo veta, kush nuk po i realizon premtimet e Aliut? Unë mund të flasë për vetën time. Të me thonë, ju nuk për realizoni apo kështë? Ja maksimumin që të realizohen të gjitha. Mirë po, kur bëjmë fjalë për realizimin dhe për mbajtjen e premtimit të liderit, kryetarit Aliameti... Vetë thatë është marrë që si ka dojnë fjallë. Vetë thatë. Po pra. Marrë thatë që si ka dojnë fjallë. E kuj du të mjërë marrë? Të me thonë, ne, të me thonë, kur nuk punon diçka, kur nuk jep kontributin e mjaftushëm, kur nuk angazhohesh 100% në një proces... Për që ta paguhemi? Për që ta paguhemi? Dhe më thonë, kur nuk e japë maksimumin, dhe ne, kur i japim maksimumin që të realizojmë të gjitha premtimet e kryetarit tonë, ndodhen do njëherë që edhe mundin që japish, ndodhin probleme të reale të cilët nuk mund t'i të kalojmë. Ato janë probleme të cilët duhet të realizohen, dhe këto janë probleme reale. Kur bëjmë fjalë për ndërtimin e rrugëve të këtila, ne duhet kemi parasysh se varsish se si është projektuar, çfarë projekti kemi, çfarë projekti është, dhe si do të bëhet realizimi i tyre. Ju vetë bëjmë fjalë... Kryetari Aliamet ju ka caktuar detyrë. Po, pra. Këtu s'po thoni që ju keni faj pësi ka dalë fjala.
sepse ju një drejtori i këti projekte, ju e jeni barci këti projekte, apo nuk jeni? Unë jam barci. Ishtë ku blac, a jeni barci? Unë jam barci. Më thonë, ju s'pëmeni projekte... përgjëtësi, për me thonë publikisht, më falë, thonë e kom falë. Jo, unë i marë përgjëtësi të gjitha për... Po s'pëtë thonë, ju pyta kush e kom marë në Fatmir, unë i marë të gjitha... Shumë seriëzisht e kam? Jo, shumë seriëzisht e dhe unë jam të folë. Ali, a me të ka thonë, mas 2 vjetë e Fatmir, ti dhe krejtë kini me jetë, si ka dollë fjallë, kush i ka fajë? Se dhe kema... Dë gjutë, ti e skeptik, Fatmir, ti e skeptik. Shumë skeptik, punë s'pa jetësin. Jo, punët të jetësin. Po qërë si dullë fjallë, pra? Punët po jetësin dhe në qofë... Kush të ka informu mirë atëre? Kush të ka informu mirë? Kryetore për me thonë ti... Ne flasim, unë jam duke folër tu, si drejtor i ndërmarjes publike, nga data që e kam marë këtë pozicion. Dhe nga data që e kam marë këtë pozicion, unë punën e parë, ditën e parë, të fillimit të punës time, jam marë pikërisht me projektin Shkublac. Dhe nga 24 parcelet të pa ekspropriume, për një muaj dit e kemi ekspropriu të gjithë, dhe kemi fillu të punojmë me intensitet të shtuar dhe atë e kemi pa edhe ju zë ditë. Unë për intensitet të shtuar s'pajtona me ju. Ju mundi me pas njërësi vlerësu se tjetër, po unë për intensitet. U e kaloj qdo dit atë rrugë. Unë e di, a janë dë punëtorë më nxës, a janë dë në mramje, mramje si punon kur. Kur së punojnë mramje, po punojnë vëzhditëm. A janë dë, a janë 5, a 15, një kohë me Fidan Bajrami, producenit tam, edhe i kina numru. Se ishëm dë këto, poshtë dë, tani përshojmë rrethe që si kuptojmë, tani rrethe rrotullime shojmë që si kuptojmë. Shkojmë rrugë, shkojmë në për bregë, kalojmë për funi bregët edhe dalëm prishën rrugë se që në ndëj, sepse se shohim, sepse nuk e kemë. Po më ka bom tonën, zënë s'kujmë i se njëm dhe tunelë, pash, ku bre bu një me tunelë? Ku njëm dhe tunelë? Shë që këndej, Fatmir, kur bëjmë fjallë njëm dhe tunelë të pjesës e ditë, të 10 km shi të ditë. A 10 a 8 km shi? 10 km. Dhe më thonë është 2 km plus 10? Plus 10. Okej, interesant. Në 10 km shi në ditë, është e vërtet se janë projektu 11 tunele. Dhe ato komplet tunele janë ndikun të 4.3 km, si tërsi, si gjatësi. E kuptaj, e kuptaj. Pëthuj se 43% asaj rrugës, jo pëthuj se 43% janë tunele. E përveç asaj, kemi edhe ura, të cilët janë 1.1 km ura. Dhe viadukte. Dhe kjo është kretë tërsia asaj rrugë. Dhe kjo tërsia asaj rrugë. Me përcaktimin e trasës, që trasa për këto 10 km, kur ku marrë unë si drejtor i ndërmarjes publike, nuk ka qenë fare. Po si që kishe problemet të ndryshme dhe mos jepje lejes të komunës që që Sandeves, po si që është atari asaj komunë asje, dhe pjesës të Stenkovecit e cilë është si shtetë antare NATO-s, e cilë është si poligon për e Ministrisë të punëve të mbrojtjes. Punëve të mbrojtjes. Të mbrojtjes. Dhe pas arritjes dhe te kalimit të gjitha problematikave dhe përcaktimit të trasës, që është bërë përcaktimi këse trase në vitin 2021, Hilli ka filluar projektimin e këtire... 10 km, segmentit të dytë. Të ditë. Segmentit të dytë. Segmentit të ditë. E cili e ka dorëzuar në revizion në Fakultetin e Ndërtimtarisë, dje kishim një takim në mes Fakultetit e Ndërtimtarisë dhe projektuesve, dhe kishin disa vërreqje të cilët i ka pas fakulteti si revident që është i ati, që e ka këthi prapë për përmisimin e urave, për që kishin probleme me shtilat e urave dhe statikës, dhe është këthi trasa, prafërsisht ishte pranuar e gjithë trasa, dhe tunelet ishin ka fundi që të pranohen, përshka këtë disa pjesëve të urave, është këthirë dhe nga diskutimet që u bëmë bashkë, di ore ca, kishim diskutime të përbashta në mes Fakultetit të Ndërtimtarisë dhe Hillit, në fund të nëndori duhet të kemi komplet dokumentacionin e projektit basë. Ne kemi lidh marveshjen për kreditimin e kësaj pjese, me bankën evropiane për 10 km. Për 10 km. Për segmentin e dytë. Për segmentin e dytë. Ta është plasim për segmentin e dytë. Veçor. Kemi të hanën në basë procedurave të bankës evropiane për zhvillim dhe rikëtërim, punën e parë duhet të kemi asistentën teknike. Nga e hana e shpallin të ndërimin për asistentës teknike dhe pastaj fillojnë procedurat për hapjen e të ndërimit për realizusin për 10 km në ditë. Të rrugës Shkublac.
E kuptoni, është ne që e kalojmë atë rrugë, gjithë ata që e kalojnë atë rrugë e dinë që nga pjesa e Kosovës e kemi autostradën ka Gryka Kaçanikut e kemi si në paraj. Domethënë shkon për mi lumë. E keni pa dhe vetë përmes çupatajmë lumi Lepenc. Lepenc. Do ni pamë është e mrekullueshme, besoni kur bjen mjegull aty, duket se më kanë Alpe. Po përveç pamjes, shihet se shumë më praktike e krahasu me rrugën e vjetër, e cila ka qenë magistrala Prishtinë Shkup. Pyetja logjike, se e përsëritë, nuk jam inxhinier, po pyetja logjike, pse edhe këtej nuk është bërë për milion? Në të njëjtën formë siç është ka Gryka Kaçaniku që shkon për milë Lepenc, po zgjedh të shkojmë përmes brigjeve dhe të shkojmë me tunele. Tash kur bëjmë fjalë për zgjedhjen e trases, zgjedhjen e trases e bëjmë ajo punë po. Logjikisht të cili vit pse do të thonë shkojmë këtej ku na kushton me 11 tunele. Po zakonisht kur bëjmë fjalë zgjedhjen e trases janë kryesisht ekspertët të cilët ata vendosin për zgjedhjen e trases për ndërtimin e një autostrade. Okej. Apo dhe ne si ndërmarrje publike çdo herë kemi konsultantët tonë, që është ndër fakultetin ndërtim të rejsë, që bëjnë edhe revidimin e projekteve, por edhe një kusisht edhe konsulencën, dhe për çdo gjë ne u adresohemi tyre dhe bëjmë konsulencën më ata, dhe zakonisht i dëgjojmë dhe respektojmë vendimet e profesionalet të tyre, pasi që ne do të pranojmë vendimet profesionalet të profesionistëve për ndërtimin e rrugve. Dhe duke i pasur përparësisht dhe duke i dëgjuar të gjitha profesionistët, e kanë zgjedhur një rast të tillë, e cila rast do të jetë. Jo, se keni zgjedhur ju, e kanë zgjedhur ata. Është kështu. Zgjedh profesionist. Okej. Okay. Të sharrim këtë punë. Të hanën, së vendos kryeministri, na e konfirmoi një fjalë që kishim dëgjuar ka herë që Rusia më përfshi në një kompani dhe që qeveria jonë ka lidhë marrëveshje me ta. Por u anullu dhe mandej zonë kryeministri na tha që po është kjo kompania kroate që e fitoi mbikëqyrjen e punëve apo si ishte titulli i saktë. Që për korridorin e 8, korridorin. Jo për korridorin e 8, po për Shkublloc. Për çau, ku ishin rusët? A ishin për Blloc? A ishin për korridorin 8? Ne kemi pas, domethënë, me partnerin strategjik Bechtelin dhe Enkën, ne bëm në shkrimin e një memorandumi në shkurt të vitit të kaluar. Po. Pastaj dikundi nga Korriku, më zgaboj me data, nga Korriku, 27 Korriku, i kaloi edhe ligji i posaçëm për ndërtimin e korridorit T dhe korridorit 10D, dhe pastaj ne si ndërmarrje publike duheshte që të fillojmë procedurët për zgjedhjen e mbikëqyrjes dhe konsulencës për lidhjen e marrëveshjes me nëmes qeverisë së Republikës së Maqedonisë dhe Bechtelenkës. Bechtelenkës. Pasi që duhet të përcaktojmë ndërtimin e korridorit 8 dhe korridorit 10, e cila është nga 116 km deri 120 km, pasi që nuk i kemi saksisht projektet, ne kemi projekte shumë të vjetra, të cilët edhe kemi bërë përcaktimin e traseve, se ka do të kaloje korridorit 8 dhe korridorit 10D, ne u duhet që të angazhona dhe me marjen e një përfundimi, një vendimi në qeverisë, na angazhoi neve që të bëjmë zgjedhjen e mbikëqyrësit dhe konsulencës. Konsulencë. Konsulenca isha ajo që do të merret, do të bëj bisedimet në emën tuaj, në emën e qeverisë, për çmimet e veçanta, pasi që për herë të parë opinioni jonë dhe nga jo që i pam vështirësit të cilët i kemi në të gjitha projektet në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në realizimin e këtyre projekteve, në vonesat të këtyre projekteve që folëm edhe për Shkublloc që kemi edhe Kërçov Fohor dhe të gjitha projekte tjera që kemi vonesat të caktuara në realizimin e këtyre punimeve, nga analizat të cilët unë i kam bërë edhe si drejtor i ndërmarjes publike bashkë me punëtorët që i kemi aty, por edhe bashkë me konsulentët e tjerë, problemi kyç ishte te projektimi, ku nuk ke një projekt të mirë, kemi vonesa në realizimin e atij projekti. Për qoftë edhe ndërtimin e një shtëpie, në qoftë se projekti nuk është i qelluar, ke edhe vonesa në ndërtimin e një shtëpie. Shtëpiet janë më shumë private se sa publike. Po pra, ama ne flasim për shtëpinë si për të pasur si shembull. Tani ju projektimin se keni bë? Ne se bëjmë projektimin. Jo. Ndërmarrja publike rrugës shtetërore zakonisht nëpërmjet tenderimit zgjedh projektues,
zgjedh nëpërmjet projektimit edhe revident, të cilët e bëjnë revizionin e projektit, dhe mbas saj, kur bëhet projektimi dhe revidimi, merret leja e ndërtimit në Ministrinë e Transportit dhe atëherë fillohet puna. A themi tash, kush është tini rust? Kush në shujtim e rust? E tani, të vim, baba, të vim të tema. Deri të tema. Pas një pune voluminoze të cilët është bënë në ndërmarrjen publike për përgatitjen e këtij tenderit, ne veprojmë si ndërmarrje publike, unë si drejtor i ndërmarrjes publike, duhet të respektoj ligjin për prokurime publike në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe njëkohësisht ligjin për ndërmarrje publike. Okay. Në bazë të këtij ligji, unë formoj komisionin i cili do të përgatit specifikacionin. Mos kemi detaje. Në bazë të këtij ligji, ju s'keni as tani urdhën për mund ndalu dikush për mes me punu, ose mos më apliku. Do të thonë, në bazë të ligjit, çdo kush ka mundësi të konkurrojë në qoftë se i plotësojnë kriteret dhe referencat të cilët kërkohen në tender. Të thjesht, a të thjesht thoja me leje, më thoni, është kështu, s'është kështu. Vjen kit majt ose djathtë. Vjen Lukoili, vjen Gazpromi, më në ndërtu rrugë në Maqedoni. Thonë, mundet më apliku, mundet me fitu tender. Po ju. Të ju mundet me konkuru. Në bazë të ligjit... Nuk e ndalën ligjit. Në bazë të ligjit për prokurime publike, ne nuk përcakton ligji për prokurime publike të ndaloj për konkurencë në qofë se aj i plëcon kushtet e përcaktuara në atë të dërim. Në thasht e thjeshtësojmë, Gazpromi, kejtë e njojmë Gazpromi. Gazpromi do në marë më ndërtu koridorin 8, aplikën, Po Gazpromi nuk është ndërmarrje. Po e di, po e marr që me kuptu, këtë shqiptarët edhe këtë ata që na shohin, me kuptu që edhe Gazpromi marr me konkurru, ka të drejtë. Po ju. Çdo të ndër edhe Gazpromi. Çdo të ndër ndërkombëtar mund të konkurrojë çdo kompani. E kush zbuloi këto që rrin mbrapa këtyre? Që rrosë të rrin mbrapa kratëve që na tha zonë. Unë si drejtor i ndërmarrjes, ne si ndërmarrje publike, kemi bën një proces shumë transparent. Ati ka pas di konsorciume shumë të fuqishme, konsorciumi që ka qenë Hilli Amerikan me kompani vendore dhe konsorciumi tjetër që ka qenë IGH-ja Kroate dhe kompani vendore. Okay. Në vetë faktin se Hilli Amerikan në dorëzimin e dokumentacionit kishe mungesë në dokumentacion dhe mungesa ka qenë pikërisht në çmimin. Folim edhe për Hillin. Folim edhe për Hillin. Kush e zbuloi? Kush e zbuloi? Derisa vetëm të them deri në fund Hilli dhe Kroatët. Zdo vendës kryeministë e tha Kroatët mëra pa tyna që ndrëshën oligarkë rusë. Dhe të tha këtu në emision. Unë e flasë për procedurën të cilën është ka ndodhë në ndërmarjen publike rrugës shtetërore. Po. Nga jo që mbeti vetëm i GH-ja. Po. Dhe komisioni bëni evaluimin e dokumentacionit saktuar. Dhe fitoj. Dhe në bas evaluimin të dokumentacionit të i GH-s, kjo në bas të ligjit për prokurime publike, gjdo tenderim i cili kalon mbi 30 milion denar ose mbi 500 mijë euro kalon në kontrollin administrativ në biron për prokurime publike. Okay. Kaloi në kontrollin administrativ në biron për prokurime publike, pasaj kishe ankesa nga Hilli për zgjedhjen. Që ishte në anku kurse ka pas dokumentacionin u anku. Ashtu. Kishe ankesë. Që kjo gjë është kretë në formën elektronike, ka qenë, që mund të shifë çdo dokumentacion që është edhe transparent. Komisioni i shkallës së ditë e hudhi ankesën të tillë si të pabas, dhe në bas të saj, bëhet zgjedhja. Zgjedhja... E shpallët fitues. E shpallën fitues. Kompanin... Kompanin Kroate, e cila vinte nga Kroacia, si antare bashkimit evropian dhe antare NATO-s. Në bas saj, kjo kompani... Te qarësup, është shpal fitus. është shpal fitus. Qaq. Dhe IGH-ja u duheshte në afat kohor të paraqes garancionin bankar për 2.6 milion euro. A 2.6 a 2.7? 2.6 milion euro. Ne se s'ka lidhë. S'ka lidhë. 2.6 milion euro për garancionin bankar për realizimin e punimeve me sukses që është regulativ ligjore. Me qartë. Derisa kompania në fjalë, në afatin e caktuar, nuk e paraqiti garancionin bankar, dhe kërkon të afatin shtes,
Domethënë ju ka kërkuar afat shtesë. Ka kërkuar afat shtesë dhe ne nuk e pranuam afatin shtesë. Dhe në bazë të asaj që në kohën e caktuar nuk paraqitet garancioni bankar, ne marrim vendim për prishjen e procedurës. E pse se pranuat? Dhe në bazë prishjes së procedurës kishte afat 10 ditor që të bëj ankesë në komisionin e shkallës së ditë. E qartë? Për kompania në fjalë ka bën ankesë dhe ankesa nga ana e komisionit të shkallës së ditë është hudhur si e pabas, pasi që nuk ka respektu afatet ligjore të përcaktuara për me ofru garancionin bankar. Edhe në këtë mënyrë, unë jo veta kush i zbuloi rust, ju po më thoni që ju nuk i zbulut. Do të thonë unë në flas. Nuk ka na i zbulut. Do të thonë ju si zbulut si ndërmarrje. Ju. Unë në flas. Unë në flas si ndërmarrje që ne respektojmë ligjin për prokurimin publike. Ai zbulut ju rust ai. Ne si ndërmarrje publike dhe unë si drejtor. Ne kemi përgjegjësi juridike. Po e kuptoj. Ne duhet të respektojmë. Ne duhet të respektojmë rregullativën ligjore. Përcaktimi ligjor thot ka çafat garancioni bankar se ke sjell anulo. Ligji për prokurime publike, ligji për prokurime publike nuk parashikon që të shohim kapitalin e një kompanie. Okej. E çfarë? Por me hulumtu nuk e keni mandat me hulumtu. Nuk kemi mandat. Nuk keni mandat për me hulumtu kushdo që merr pjesë në tender. Nuk e keni atë mandat. Kush e zbuloi pra nëse jo ju? Ai morët vesh hanën për këtë punë apo e keni ditë përpara për rost? Pyetje interesante është kjo. Unë flas në emrin e kompetencave që i ka mund si drejtor. A i morët vesh për zëvën skriministi të hanën që ishe në rust mëra pa kratëve, apo i keni një përpara? Unë flas në emrë të kompetencave, unë nuk pun të flas në kompetenca për në një institucion tjetër. Unë jam këtu për të folë vetëm për kompetencat. Në më thonë, të sharojmë opinionit. Ju edhe sonë të thoni që në bazë të ligjit, e cilin prokurim të cilin e keni para vetës dhe i obligoni që s'mundeni me vepru ndryshe për isti. Kjo kompani mundet prap ma apliku? Kjo kompani, nga momenti që se ka sjell garancionin bankar, 6 muaj det, dhe nga penalizume, nga momenti që është prish procedura, më njerë në bazë vendimit të saj, që është i plot fuqishëm, futët në listën e zez dhe nuk ka të drejt të konkurimit për 6 muaj në asë një institucion në Republikën e Maqenisë e Veriut. E për vërës të apë më përgjigjën e, a keni marrë vesh hanën, a keni ditë për para? Unë... A ju ka nërë informacionet prej ku të di unë, e? Sërëzisht e kam? Unë nuk mund të flasë për këto tema, ju keni folë me zëmën së ministrin e parë. Po? Unë flasë për procedurat si drejtor i ndërmarjes publike rrugës të tërë. Ka apo interesant të bo që ta shumë. Tash, ju forma s'keni për me vërtetua punë, ne si media është e pa mundshme, sepse kompani, ambasadës kroate i kemi shkru, por nuk ka përgjigjë nëse zgaboj se dhe sot e vërtetua ka ora 5 para se marrë televizion, prej Dibrës pas ju këthim, dhe nuk ishtë që kemë pa përgjigje për i tyne për pa qëka qëndronë se zakonisht një ambasadë një shteti, e cila një kompani e tyre ka konkuru këtu, me gazetarë shumë dasha mirë, se o për të mirë, o për të këtë qatë dhe që qovë, sepse imbron interesat e shtete, jo të një kompanije private. Por nuk kemë marë përgjigje për tyri, për të kuptu, ashtë kjo që për në thosë në shkriminisë, e keni marë, a e dini, a ka penalizim, a ka historia, po që ka do për atë, po s'kemë marë përgjigje. Jo keni veprun në këtë formë për të lypë informata ma shumë për dikujt, apo jo? Apo se keni punë për me botë punë? Seriosisht e në fakt. Sepse në fund, ju keni në nënshkrumat, apo qeveria ka nënshkrumat kompani? Jo, vendimi është marrë në ndërmarrjen publike. Po të ju e keni në shkru, po. Ju e keni në shkru. Ne keni në shkru dhe... Se do thotë nesër, do thoshim, ju e keni në shkru me rost. A i doj binte e drejtë. Si që në tha, zëmën shkru ministrin. Zotë i grubi në tha, e zvullum që është qërës të bo, se e zvullum që është kompani. Mra pa ty në qëndojnë në bërda dhe plus është, sepse pare dikë ishte për bankës ruse, unë e tash nuk po di që është mi vërtetu këto pra në pjëpës. Fajtor kujdestar rust. Fajtor kujdestar rust. Ne si ndërmarrje publike, ne si ndërmarrje publike nuk jemi institucion investigativ që të bëjmë gjë. Në Republikën e Maqedonisë kemi institucionet të caktuara. Ma mos e harroni që kemi Ministrinë e Punëve të Jashtme që kalçoni qarkore që ne prej sot bashkë me 27 vendantorë bashkimit të Europian, këtë vendet e NATO-s,
jemi kundër që me i prodhuë dhe tutje financa Rusis, përveç prej gasit që ka shtetë evropiane që varën për tyne, vashmëria, këtë tjetër për tenë tjetër, po që nuk i bojnë atë punë mu. Ma një keshëm edhe vetë, zëmës ministrën e ashtë përdo shte, s'ka ma dhe pilukoj dhe me marë asë një dhe, dole mas një avdite i gjëtëm që keshën kontrata para një muja se dë, me lukoj dhe që ato kontrata endë vazhdojnë. Kuptoni se politika, qka thot dhe qka bojnë të rënë, këtë tjetër Unë e flasë si drejtor i cili ka përgjithësi juridike dhe institucionale. Ndërmarrja publike duhet jemi të paqetërsueshme dhe duhet të respektojmë ligjin deri në pikë të fundit. Dhe ajo është detyrë jonë parsor, respektimi i ligjit dhe në bazë... Për prokurim. Sa të bëni? Se këto dokumentacione të cilët ne flasim sot, mund t'jenë nesër, mund t'jenë mas 2 vitëve, mas 3 vitëve, edhe pjesë e revizionit të shtetëror, që duhet t'jenë. Po duhet. Edhe duhet të asnjë gjë s'ka të keqe. Ati ka qenë. Po do t'jenë, sikur a din kemi kujdes apo vuri. Jo, jo, jo. Ajo është puna jona. Para një javë ishin para di muajve ka qenë në ndërmarrjen publike revizionit shtetëror dhe ata mund të vinë çdo ditë dhe të bëjnë revizion. Dhe unë si drejtor, ja saj ndërmarrjes, ne duhet të respektojmë ligjin deri në fund. Dhe ligji, në bazë të ligjit, ne kemi vepruar në bazë të ligjit dhe në bazë të ligjit derisa një kompani e cila nuk mund të siguroje një garancion bankar, prandaj edhe nuk janë vazhduar edhe më të tje mundësia e afatit për të dhanë garancionin bankar. Kur i keni marrë vesh, kur do që keni marrë vesh, se s'pon përgjigjën e kur i keni marrë vesh, të thanë në publikisht të mërë vesh krejt. Të pa konfirmu, me keshëm bashta dy javë. Do shta dy javë kemë shumë informacionin, po nuk kalon të konfirmimin në qeveri, të zonës kriministin ata pjo japë e zhuzi, të asha për rosta, po, pa zhe dim, po s'kemi konfirmim. Ta shkuri keni marrë vesh, është qëfa pozicioni i bjen të jetë ndërmarja, që kanë në shumë një kompanije, cilë është në pra pas kemë, që ndrojnë rost. Për njësë, në këto e përsha, zonës kriministin, kushko përgjëtësi për këto që kemi në nëshkru shteti jonë, kom i dhonë paret e tonat, taksa paguzve, një kompani ruse. Dërsa ne thojmë që Rusia është në luftë dhe po i bën agresion këtë botës. Po, a mo ashtu është, na po themi ashtu është. Mirë po. Po, këne po lidhim me... Deri sa gjdo udheqës, po, duhet të respektoj ligjin me paqetësush. O është i paqetësushim që të se respektoj ligjin. Ose shkëm bërë. Dhe ne duhet të respektoj ligjin. Ose do dojt me shkëm bërë, se dija për shkëm e kosh bërë. Ne duhet të respektojmë ligjin deri në fund. Kemi pas një proces transparent, mbritëm deri në pozicionin e tillë, që më në fund u duhet që të prishim këtë procedurë, që si pasojë e saj, jemi me vonesa të mdhaja. Shumë. Jemi me vonesa të mdhaja, pasi që u duhet që të zgjedhim kompanin, u duhet që të mbarojmë bisedimet, dhe sot u duhet që të kemi edhe gurthemelin për fillimin e koridorit 8 dhe koridorit 10D. Dhe kjo paraqet vonesë dhe kjo është problemi kyç që ne vonohemi në realizimin e një projekti i cili është shumë i rëndësishëm dhe një projekt kapital për Republikën e Maqedonisë. A sheni më shumë probleme brenda ndërmarrjes dhe suazave ligjore në mbas të cilave funksionon ju si fajtor për këtë apo kupton se shkurt të shqip, si cili që na shasonte, e thot pasë ju pse paska faj. Pas tartoni, tha qeveria s'ka fajnë, ndërmarja publike, rrugët e maqedonisë të s'kejnë fajna. Ne flasim, kur bëjmë fjalë, për procedurat. Procedurat për shpalljen e tenderimit kanë filluar, për të përgatit, tenderimit ka filluar nga shtatori i vitit e kalon. A marë skandal që keni në nëshku me një firm, e cila zëvëndës kërë ministri parë, e thotë publikisht, që mëra pasoja në oligarkët rusë. A marë skandal kjo, për shtetit? Ne kemi nëshkruar me një kompani, e cila i ka përmbush kriteret dhe kërkesat që janë paraqitur në tenderim. Dhe ajo kompani... është kroate, nuk ka ruse. është kroate, nuk ka ruse. Nga shteti i Kroacis. Po, vendantarin NATO, vendantarin NATO, që ka qenë bikqyrse e projektit të Bechtelit në Kroaci, ka qenë projektuse e rrugës Prishtin-Blas, dhe një kusisht është frizuar si projektus në rrugës e kombit. Wow. Po folni për qitë firme në Kroate që ka punu edhe pse ka pasë rrës të oligarë për masë dhe në Kosovë dhe shqip një në të rrës. Unë nuk e di. Ta shqyshe bënit investigimi kërsi një entitet investigus. Jo, po në bazë të referensave që i ka sjellë. I ka sjellë. Okej.
se ne kemi kërku referenca po. Që të jetë në mbikëqyrje të një projekti mbi 600 milion euro, të jetë shumë referenca tjera që pasi që ne keni kërkuar që të kemi një mbikëqyrje shumë serios për të mbikëqyrë punën e Bechtelit dhe Enkës. Dhe më thonë për mi u këthy kësaj teme. Ju po më thoni që prapë qeveria, në qëfar do forme, është ajo e cila vendimet e saj ose thirjet publike në përkrahje të Ukrainës dhe demokracisë në botë kundër Rusisë, vetë ka marrë vendime që juve u adrejton rrugën dhe punën. Ju në kështu ju kuptova. Ju vazhdoni të keni jetë në leqë për prokurimit, cilin në atë leqë nuk e keni asë një pikë presit ndryshumë prej kur është në zirë. Pavarësisht që tash është lufta në Ukrajinë në Rusi, dhe krejt po thonjë, s'ka më bashkëpunim me firma, s'ka më fluturime të tyre, s'ka novë, s'ka kur gjopë. Ne flasim për ligjin për prokurime publiki. Nuk kanë ndryshu. Nuk kanë ndryshu tash. Ju po më thoni mu që prap mundet, edhe në thash, hipotetikisht, Gazpromi mund marrë nesër marrë pjesë, jo me aspekt të ndërush, du të me lanë me marrë pjesë. S'mun i thoni jo, s'mun e diskvalifikani, s'mundeni, se s'keni vendim prej qeverisë. A i bjen kështu? Ose për i parlamentit, se nëjse, këtë rast do të me konë parlamentit, se parlamentit ndronë ligjin e prokurimit. Parlamentit do të ndryshoj ligjin e prokurimit. Po parlamentit më një qu qeveria, qeveria dhe më një qu parlamentit. Wow, po interesant, po më delin në misioni sonte. Në thonë, prap mundemi me pas kompani dhe prap ju se keni fajnë, po e ka fajnë qeveria, pëse si ka bo dhe në fund. Ne mund të kemi përgjësi, ne respektojmë, po nuk respektojmë ligjin. Dhe çdo udhëheqës i çdo institucioni shtetëror duhet të respektojë ligjin në fuqi dhe ai ligj duhet të respektohet deri në pikën e fundit. A ka aplikues të ri tash se shpallja është bërë javën e kaluar, siç na ka thënë kryeministri, një javë, bien një javë. Të njëjtën e kaluar më është bërë shpallja. Dhe kjo shpallje do të jetë deri me 17 tetor. Dhe bëhet. Domethënë zakonisht kanë ditën e fundit aplikojnë apo keni aplikuar? Zakonisht me 17 tetor në orën 11 duhet të ketë është afati i fundit për aplikim. Për dorëzim të aplikimit. Për dorëzim të aplikimit dhe faktikisht bëhet hapje dokumentacionit. E dokumentacionit komplet. Domethënë vin dokumentacionet fizike, s'ka marr pjesë asnjë këtu punë. Domethënë të gjithë vin në formë elektronike. Kit elektronike. Kret në formë elektronike dhe i gjithë dokumentacioni është në formë elektronike. Edhe kjo procedurë që është prish, edhe kjo procedurë mund të gjendet të gjitha dokumentacionet në formë elektronike. Ma përmendet Hillin e përmendi edhe zonës kryeministri. Qysh është Hilli si kompani në portfolion e saj dhe referenca që ka qenë është një si kompani serioze apo jo serioze? Hilli ka qenë në mbikëqyrës në rrugën Prishtinë-Bllac. Okej. Okay. Ajo është vetëm referencë që ka bërë? Hilli ka është kompani amerikane, jashtëzakonisht e fuqishme. Okay. Ka qenë mbikëqyrës edhe në rrugën e kombit. Okej. Okay. Dhe ka edhe shumë mbikëqyrje. Tash, edhe Hilli, edhe kompania kroate të dyja në rrugën e kombit, edhe të dyja jo, në rrugën e. Jo, njëra ka qenë mbikëqyrës, njëra ka qenë projektues. Projektues, okej. Okay. Domethënë, kur bëjmë fjalë për kompaninë Bechtel dhe Enka, kompania Bechtel dhe Enka është kompani e cila punon me yellow fidik. Yellow fidik do thot projektim dhe ndërtim. Okay. Nuk kemi red fidik do thot kemi projektin si tërsi, okay. Dhe në basi e kemi projektin si tërsi, pastaj fillon të ndërimi dhe bëhet realizimi i ati projekti të cilën e kemi, dhe këtu e kemi një pjesë disa kilometra projekton, fillon ndërtimit, pastaj fillon projektimi i disa kilometra e tjerë, duke projektuar dhe duke ndërtuar. Duke projektim ndërtuar. Dhe ndërtim. E njëjta gjë ka qenë edhe në Kosovë, edhe pse kur bën segment të tilla. Dhe mbarësisht prej realizimit të punës, realizimit ashtu edhe bëhet. Edhe kontrata është bërë. Kontrata. Kuptoj. Dhe në këtë mënyrë në bazë të ligjit të posaçëm, projektuesi duhet të zgjidhë Bechteli dhe Enka, ndërsa ne e zgjidhim mbikëqyrësin që do të mbikëqyrin projektimin dhe ndërtimin. A ju duket juve çuditshme që Hilli s'ka rritmi shkarku këtë dokumentacion aplikues, një kompani për cilën po folim superlativ, s'ka rritmi shkarku unë. Kuptoni, me marr pjesë një kompani në një tender dhe mos marr rritmi shkarku këtë dokumentacionin dhe më dhon ato si arsyetim dhe prapë më ankun në shkallën e dytë. Sepse e pyet ata zonës kriminalist, tash dëgjoj neve na ka ardhur në vesh që dikush ja ka zhdukni dokument, po ju po thoni që këtë online jon kon.
Online, hakerat s'kan mujt me hitë jo. Qysh po hinë sot? Që kemi domenin e ministrisë tashim që s'kthehet, a kam marrë hakerat. Sistemi i prokurimeve publike është sistemi biros për prokurime publike, nuk është i jonë. Po e pës. Ajo merr mendjen që mund dikush aty ndaj çka më bën ai me hup ndaj kabllit të internetit anaj sana. Unë nuk jam i thari. Amo në rrym. Unë nuk jam i thari. Konspiracioneve. Konspiracion. A është konspiracion që merr ose tash konspiracion sipas? Unë flas për realitetin që ka qenë. Po. Dhe ai realitet që ka qenë, ai realitet është ato që evident. Nuk kanë apliku. Evident. Po po thoni, nuk e keni asnjë dyshim që diçka këtu ka mujt me qenë. Po, edhe me pas unë dyshim... Pjo pësh, pjo pësh. Edhe me pas unë dyshim nuk mund dyshim e asnjë. Kjene që shvërtet, anja. Kja është ajo të cilën neve duam të dim, po s'pa arrim të kuptojmë se qysh hili nuk arritëm i shkarku. Se pyta dhe zërën s'kriminisë në tonë të qysh. Qysh u bo që nuk arritëm i shkarku. Ajo vetë ka pranu se nuk i rrë. Po, atë po thëmë, qysh. Edhe tash... Do me thonë, që të kjem maj saktë. Po ju dëgjaj. Në dokumentacionin në falë, që është si munges, më bëjmë fjalë për procesin që u prish, hilin nga 24 faqe që përcaktimit të çmimeve individuale të 4 pjesëve të rrugës, të tofë, Gostivarë. Po. Gostivar Kërçov, Trebenis Truk Qafthan dhe Manastir Prilep, për di kishe dhanë, për di pjesë, di segmente rrugore i kishe dhanë qmimet, për di segmente tjera nuk i kishe dhanë qmimet. Pre 24 faqeve, 12 faqe mungoshin. Mungoshin. Dhe kjo ishte elementi, bazë... Për mes me kanë... Mos më kanë pjesë e evaluimit. Po mos më i përmbush kriteret për me marr pjesë në tender. Që ligji nuk e lejon. Po diskualifikohet, është diskualifikuar për mungesë dokumente. Mirë, kthehemi tek çështjet për të cilat partia juaj ka premtuar që do të bëhet kur nëse vjen në 2020 nëse vjen pushtet. Edhe një sot premtime për rrugën don, a e dini? Që sot premtime BDI-a, kush do pi BDI-së? S'po thëm zotri Ameti, s'po thëm zotri Grubi, s'po thëm zotri Zet, s'po thëm hiq njës me përmeni. Po sa premtime ndonë të cilat ju bi njuve barë për mizbatu? Ajo është programi i ndërmarjes publike rrugës të trore. Ano, nuk jam premtimet politike të bëdisë. Ato janë programet të cilat kalojnë programi në qeverinë në Republikës e Maqionisë. Dhe një për programeve të cilat ne, kur kemi filluar, ka qenë edhe koridori të cilat kemi filluar më njerë me Bechtel. Edhe këtë jemi duhe dhënë maksimumin që sa më shpet që të filloj dhe jemi të bindur dhe të sigur se të filloj një realizimi një projektit të tëtë. Gjithashtu, edhe rrugët të rëndësishme që janë, që i kemi në program, jemi duke përnuar për realizimin e të gjitha tyre projekteve. Duke filluar prej Kërçofohër, i cili program, i cili projekt ka filluar që nga viti 2014, dhe ka që 8 vite, në dhjetor të vitit 2020, kemi pasur 76 projekte infrastrukturore në Ministrinë e Transportit. Dhe në dhjetor të vitit 2020... A më në nëntor 2020 që keni marë postin? Po, në të tregoj gjendje që ka qenë, në nëntor të vitit 2020, komplet trasa. Nga Kërçova, dëri në orë, ka qene blokuar. E keni anullu? Jo, nuk ka mu... Tani, flasë... Kjo është në terminologjia o interesantë, tash, me anullu dhe me blokuar në dy sa në ndryshme. Është e blokuar me pasi që të Sinohidro dhe të gjithë ata kompani të tjera të cilët kanë qenë të angazhuara nga Sinohidro, si kompani kineze, nuk ka mund të punojnë pasi që është bërë komplet projektimi i gjithë projektit të tilë që ka qenë basë, projekti i parë, që ka qenë basë për ndërtimin asaj autostratë. Ka qenë i gabum? Ka qenë komplet i gabum. A është ngritë ndoj akta akuza, ndoj proces gjytësor, a mbani me një? Për 2017 është marë vendim që të bëhet projektimi i sirishëm. A mu jo po më thënë një 2020 në dhjetore kina anullu, ose kini bloku? Jo, ka qenë e blokume, nuk u punosht e fare. Tash, në 2076 projekte infrastrukturare, me një pun intenzive, 66 veç i kemi kaluar, kemi pas ekspropriime në tërë trasa, dhe të gjithë trasa është duke punuar sot. Sot për momentin,
Ati punojnë 800 punëtorë. Ka 400 mjetë e pune që janë duke punuar. Në tërtë rasën është duke punuar. Dhe kemi dikund afërsisht të 70% realizimit të punimeve. Këtë vit është duke punuar një tempo për të realizuar. Dhe në bazë të aneksit nr. 5 me kinezët, që kalojnë në parlament vitin e kaluar, deri në fund të vitit 2023, duhet të realizohet ki projekt. Duhet më kryo autostrada? Kërçov, orë. Oh. Dhe më thanë, kjo është duke punuar me një intensitet të shtuar që mund të shifet edhe tani, deri nga fundi i shtatorit, nga Trebenishta, që është afër aeroportit, dhe deri në Strug, do të shtruhet një ratras komplet, dhe nga Struga, nga Ohri, dhe më thonë, nga Trebenishta deri në Ohr, dhe nga Ohri deri në Podmolje, komplet do të shtruhet edhe trasa tjetër. Si vjet? Deri në fund të këtë shtatorit. Në fund të këtë vitit. Të shtatorit tash. Dhe do të vazhdohet, pjesa më e madhe asaj rrugës së keqe, do të anulohet dhe të kalohet në trasën e shtruar tani. Do më thonë, është duke u punuar me intensitet të shtuar. Apo ma shpjegoni që mi u kuptu të gjithë ju lutna shumë. Kur është projektu gabimisht, sa pare në hargju, dhe ja të? Do më thonë, kur... Kur besoj që ju duni me ditë. Kur është bëhet të ndërimi i parë, ka qenë 420 milion euro. Sa pare në shpenzu për aty në 420 milion euro? Tash, nga... Se plani dhe ekzekutimi tjera sanën. Nga projektit, i ri që është bë, është shtuar edhe mjetet financiare. Dhe kam bëri... Rini të këtë projekte, i 2017-ës, ku? Po thoni që është projektu gabimisht. A ka shku në i kush më bërgë? A i revizion, a ka gjetë në i sanë atë? A i ka marë në i konë për gjithësi? Se di kush u dashme në shkru. Po të këshit në shkru ju, a besoni që ishi shku më bërgë për atë punë? Ose une? Dhe më thonë. Nëse e kini gjetë një projekt gabum, komplet. A thatë kështu ju? Më e dëmë thonë, të sqarojmë. Po. Dhe të kemi parasish edhe kohën. Po. Në 2014 në është bëhë të dërimi. Me një projekt i cili ka qenë nga viti 2000. Okej. Në 2014 në është bëhë të dërimi, dëmë thonë, është bëhë marveshja me kinezët, që ka luë në parlament. 2016, 2017, është verifiku se projekti është gabim. 2017-ën, ka fillu projektimi i sërishëm. Po? Dhe unë kërë këmë marë të gjitha projektet nuk ishit kaluar në Ministrinë e Transportit. Në vitin 90-orë të vitit 2020, kanë qenë 76 projekte infrastrukturore të cilët nuk ishin marë dritën e gjelbër të Ministrinë e Transportit. Kush ka qenë? Sugarevski? Kush ka qenë atë? Po, Sugarevski, pastaj ka ardhë Ministri Bushvarski. Po? Me Ministrin Bushvarski, bashkërisht. Duk u paracitër gjdo dit, pasi që në gjdo projekt infrastrukturor, dhe t'i dim edhe disa gjera tjera, për të marrë leje. A, jo s'pëmi, kryni pun. Unë pjo pesë për një qëka jo s'pëmi kryni. S'ma përgjigjeni, a do dikush me shku në bërgë për qatë pun? A do t'as do t'ju, e dini ma mirë se unë e pasha normal që në qofse. Kej, dojnë me një, pse dikush nuk shku në bërgë nëse ka bo një projekt nga pun? Pse? Kush e falë ata? Normal se ka procedura për atë janë, në qovë se ka bëhë një projekt nga bërë. A dini ju që është ngrinë do një procedur për ndikonë, për në shkrim që ka bërë. Deri tash për rrugën Kërçoforë nuk ka në një procedur të tilë. Wow! Nuk ka një procedur të tilë, dhe kjo është realiteti. A është kjo? Ne me rëndësi është që nga kjo situatë që kemi, pasi që ne kemi obligime edhe ndaj... Kontraktorit. Që ne kontraktorit duhet në qovë se ne nuk i bëjmë projektet, nuk i bëjmë ekspropriimet, nuk i bëjmë dislokimet e objekteve që janë në trase, ne kemi përgjithsi. Sakt. Dhe ne jemi duke e bërë këtë që sa më shpejt të... Je kemi përgjithsi për i vetës. Je kemi përgjithsi që mos pegujmë penalitete në kontraktorit. Dhe unë jam i fokusuar se pari të bëjmë realizimi në projektit. Për këtë gjë, ka revizion shtetërori cili ka qenë dhe i ka pa të gjitha procedurët dhe të gjitha gjërat në ndërmarjen publike. Në më thonë, basta saj që për në thoni, se për këthejnë atek projektet e BDI-së të cilat, jënë thonë fushat, për që për thoni juve që punëni në bastë planit të cilin e miraton qeveria,
A i bjen kjo që e ju prostemi edhe ndërmarja, të cilën ju e drejton në rrugë shtetërore, ndërmarja publike, nuk mundet me zbatu projektet partijake pa i pru qeveria ato projektet e ju. A i bjen kështu? Këto projekte janë projektet Bashkimin Demokratik. A më tali pëse, që pjo të regoj, shkur të shqip jo thëmë. Kur në nëshojnë, ta shtojnë, po qka bo në e jupi? Pse su bo kjo rruga në Kërçovtëna, pse su bo kjo në Teto, pse su e kubjo anë Sori atje, pse su bo kjo të cilat jënë premtu? A e du të mi bo e jupi, a du të mi bo qeveria? Dhe më thamë. Sa interesant kjo pyjte që me kuptu njerëzit. Ose ju, ose qeveria. Bashkimin Demokratik për integrim është pjesë e qeverisë. Në pjesër e qeverisë bënë programin qeveritar. Në programin qeveritar, vëndohen të gjitha projektet infrastrukturore qoftë rrugëve, qoftë kanalizimeve. Të cilat i kam përmenë në fushat, apsolutit. Gjdo njëri që e bënë programin në vetë. Dhe e program fuzionohet si program i koalicionit. Sepse ju vetë s'mundën i me bu. Të gjitha këto projekte janë projekte të Bashkimit Demokratik për Integrim. Unë jam antar i cili u theq me këtë institucion me përkrajin e parazerv të qeverisë janë edhe bëdheja. Dhe kretë kjo projekte të Bashkimit Demokratik për Integrim. Që vinë prej qeveri, sepse ju vetë s'mundën i me ishtim plan të juim? Apo mundën e? Ne si program i mundosim, do më thonë, ndërmarja publike gjithdo vitë s'jelë programi një vjeqarë. Programi një vjeqarë të cilën parashikon të gjitha ndërtimit apo rehabilitimit e rrugve në Republikën e Maqedonisë, kalon në këshillin drejtues, kalon në këshillin bykqyrës dhe pastaj kalon në qeverinë e Republikës së Maqedonisë. Dhe ai është program i ndërmarrjes publike. Normal se ai program është program edhe i koalicionit dhe i qeverisë. A më kuptani çfarë pyetës? Ai zgjidhni ju se cilat puni bëni, apo jo zgjidh qeveria se çka keni më punu? Ne propozojmë qeveria e Miratit. Po edhe ju vetë mundin me propozu një projekt të cilin e keni thonë në fushat. Jo, po dikush, edhe po thëni ka ardhur koha që ti projekti më rahatu. Po. Edhe çani, domethënë s'ke nevojë për qeveri. Si program? Jo. Si program? Kanë të drejtë njerëz të më thonë që e jupi ose po punon, nëse s'po punon. E jupi. E jo qeveria, po e jupi. Se një drejtar, ju mundi me bo planin cëla trukë për dënimin drejtës. E jupi nuk i bo në vend planet. A më po? Janë planet e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe të qeverisë. Ate po them. Dhe programi ndërmarjes publike është program i cili kalon në qeverinë e Republikës së Maqedonisë. Në programin tuaj të BDI-së, paramenon një këmë gjithë online, që s'ka me mbesu kërkosh, 2020-2024 në infrastruktura rrugore faqet të 86, thotë kështu. Koridori 8, të përhabin të me këto, thu që me ndërtimet serios që përbërë në koridorin 8, serios e pëjqu, ju po thëni që nuk janë serios, e realizot një hapi ma ndërri, urna? Serios janë. Serios më ta të kam bo trasejnë atë që nuk egzistan heqë, që së është e vlefshme. Oshë kjo rrugë, e para nuk i pët a fatë, nuk i pët kur gjohë. Në dytë është ndërtimi autostradë të Kërçovohër, ndërtimi autostradë dhe sërej, e thotë këto, ka blerën për 6 milion euro. 598 milion. Më thonë, e pas kanë ditë me ko, sa botë kjo punë, 2020-ën. 2020-ën ka kalu edhe... Po se ju keni orë në nëntorë 2020-ës. Kjo është botë për zgjedhje, kjo ka qenë për zgjedhje, më sarënë. Në 2019... Programi 2020-2024, kjo është programi i bëdisë, në kështë janë. Vetë për të sqaru. Vetë lutë në shumë, ma shpjegohë. Në 2019-ën ka kalu amandmani në parlament për rritjen e vlerës, nga 420 në 598 milion. Më thonë, 6 milionerë, 56 kilometra. Dërtimi autostradës së re, Gostivar Kërçov. A kemi autostradë Gostivar të top? A nuk kemi? Jo, që kam thëni se mëron menë që kjo, se sot i rashanaj. A kemi autostradë, a s'kemi? Autostrada? Po. Të top, Gostivar, është autostradë, së është autostradë? Të top, Gostivar nuk i plotëson standardet për mërqenë autostradë, pra ndaj e është pjesë... Se pagujna në dërmarin e juj? Pjesë... Se pagujna? Për atë arsye, është pjesë e koridorit 8, e cila është e parapamë të lidhët marveshje me Bechtelin dhe Enkën. A mund, kush do, me pa ditë shtetë, ndërmarin e juj, përmi këthy parët, se së është autostradë? Në bostë të ligjit për ndërmarje, në bostë të ligjit për rrugë shtetërore, aja e parapame për pagesë, dhe aja bëhet pagesë e saj nga vitin 95. Ama, po thama, mund e dikush, me hek atë rampë, me shku edhe në gjykatë kushtetu, se me thonë, po paguj për autostradë, së është autostradë. Se juve ka, formalisht, televizion, ju ka ngu krejtë, së është autostradë. Sepse nuk i ka qëllësit
për më kualifiku, se nuk ka rrugëndim, se nuk i plëcon të gjitha standardet për një autostradë, pra ndaj... Jo, nuk i plëcon standardet, jo të gjitha, po standardet. Për atërsie, në e kemi të parapame që në përmjet bektelit dhe në kështë të bëjmë zgjerimi. E pëse po paguim na? Kërës është autostradë? Është përsektuar nga 95. Amo, për jo thama, është ferë, dyqane, jo jeni zyrtarë, unë jam civil. Krejt ata që në shonë nuk janë krejt me kartela për me kaluat të papare. Nuk i kemi këtë kartela, na paguim, po s'paguim autostradë. Ashtë kështu? Po. Ashtu është. Edhe ne unë tregova... A është drejt kjo? Edhe unë tregova... A është drejt kjo? Si qytetar për përës? A është drejt me pagu në një rrugë e cila së është autostradë? Dhe më thëmë, për atërsie, ne dëshirojmë që të ndërtojmë dhe të bëjmë... A më që ka dëshirojmë është tjetër sen? Unë e paguj. Fakturën ja u bëjmë, kërë i kam. Faturën një kom sot, dy i kom pagu. Të gjithë paguaj. Jo, po më thoni që... Të gjithë paguaj, në bas të ligji të gjithë paguaj. Po pse po paguim kësë është autostrada? Në bas të ligji të gjithë paguaj. Pse ju hinin hakë edhe në gjep të të varë dhe gosti varë aty? Edhe kejtë aty një që e kalu në rrugën, pse? Pse se ndryshon një kur e dini që është autostrada? Për këtë arsye do të ndryshojmë tash me Bektelin dhe. Apo pse ndryshon e qëtash? Sa pari... Do me tha, Bashkimin Demokratik për Integrim me marjen e këti pozicioni, punën e parë ka bëjtë, që ka bëjtë, që kina bëjtë të gjithë bashkë, ka qenë që të bëjmë ndërtimin e koridoritet atë që e lezove ti në programën e Bashkimin Demokratik për Integrim. Ndërtimi autostradës Gostivar Kërqov, ndërtimi autostradës Trebeniç Strug, autostrada Shkoblaca dhe këtu vlerë 110 milion. Tetov Prizren. Tetov Prizren. A te bëj një pytje publike. Po. Një pytje publike. A besani ma shumë tetovar të mi, që ma përpara kina me bo një raket për me shku në hanë për tetove, se sa që mundëm me bo një rrugë që e lirë tetoven me Prizrenin. Me ato tunelë që u folke ato sa kilometrëshe. A e besoj njështë ma shumë që bëhet kjo, se sa që bëhet rruga. Sepse ju për rrugën të një qkazët i drejtar. Për rrugën Prizren, tetov. Prizren të tofë. U publikisht përbëj, letë komentojnë, letë shkrujnë shlirë. A ma përpara bëjmë një raketë me shku në hanë, apo botë Prizren të tofë rruga? A bënd të thënë, dhe më thënë, unë mund të tregoj atë që kemi bërë ne. Po. Me ardhjën time, po. Me atë që kam thënë, po. Dhe më thënë, ne kishim një fizibilitet që kishtë të parapam tre traseje të ndryshme. Dhe varsisht nga traseje që do të zgjidheshte, duheshte të zgjidhë... A jo mu shpjegoma një a e bëni, a se bëni? Po më lejo pra ta të seroj. Në ju thoni, kina me bo, nuk bot raketa, fatme bot rruga. Jo, unë e thash, egziston fizibilitet. A mu egziston në tjetër sa? Në shkrujtëm memorandumin me Republikën e Kosovës. Po, këtë në rejtë. Zgjodhëm trasën me Republikën e Kosovës. A dhe ajo trasë nga ekspertët tonë dhe ekspertët e Ministrisë Transportit në Kosovë, është zgjedh trasë. Dhe ajo trase ka kaluar edhe në qeverinë e Maqedonisë, edhe në qeverinë e Kosovës. A zgjedh traseja e tunelit me 6.4 km. Dhe, ki tunel bie mund në mes, ndarje në mes Maqedonisë dhe Kosovës. Në thonë përgjys me pagu. Përgjys. Ashtu zoti ka dhe. Qështu me thonë. Ne kemi kërkuar nga Fakulteti Ndërtimtarisë të bëje detyrat e projektimit për këtë pjesë. Në vetë faktin para pushimeve, ishte zëvendës Ministri i Transportit në Republikën e Maqedonisë. Kërkoj që edhe për pjesën e Kosovës, pasi që edhe regulativa e Republikës e Kosovës, kërkoj që edhe nga Fakulteti i Ndërtimtarisë të bëje edhe... Edhe ata në revizion të tyre të branqën. Kosova ka kërkuar që të bëjmë në zgjedhjen e projektusit. Mirë po, për të bëjmë zgjedhjen e projektusit, duhet të bëjmë një marveshje bilaterale. Me Kosovën? Me Kosovën, po si që duhet të zgjedhim, duhet të përcaktojmë në shfarë mënire dhe zgjedhet si... O, veshëm kalzëni, a e bojmë, a se bojmë? Ne jemi në rrugë për të ba, ne kemi qenë edhe si delegacion i Republikë me gjithë ministrat dhe kryetarin Ameti dhe unë në qeverinë Kosovës. Po kemi qenë në qeverinë atje me mbajma? Po, dhe jemi marrë veshë për të bëhë projektimin. Dhe jemi dhe kërsu për të bëhë projektimin. Punën e parë që e kemi bëhë, kemi bëhë projektimin. Të bëjmë projektimin, pasi të bëjmë projektimin, vinë edhe realizimi i projektit. Më thonë po thoni që e bëni, e keni plan me bo, e kena kur kjo smet plan... mund mu bo, kur kjo smet mund mu inauguru, se të gjarë, po thoni kena me bo, është në plan t'ju jenë. Po po e thoni, kur bëjmë fjallë për ndërtime, kur bëjmë fjallë për ndërtime rrugore, nuk bëjmë fjallë ne për të themi afate, se do të bëjmë këtë vit, këtë vit, këtë vit.
në punën e parë pasi që bëm fjalë për marrëveshje bilaterale, duhet të bëjmë marrëveshje bilaterale. Ato marrëveshje bilaterale do të kalojnë tani nuk mund të them a do të kalojnë në parlament, a miratohen, as miratohen. Jemi duke shiqur të gjitha mundësitë. Shumë shpejt do të kemi një takim me ministrin Liburn. Për të Liburn Aliu, për të marrë të shohim të gjitha mundësitë se çfarë mundësie mund të vimë që të zgjedhim për zgjedhjen e projektuesit. Se kemi të bëjmë me një tunel, nuk mund të bëjmë gjysmën e tunelit projektimin ne dhe gjysmën Kosovën. Yes, duhet patjetër duhet një projektues. Për të zgjidhur një projektues ka procedura juridike që duhet. Që ju kanë dalë nga projektues, nga i dator, nga ata që kanë bërë hapin e parë deri tash sa mund të shkojë për projektimin, për realizimin. Unë e pyeti gjithmonë për realizimin. Po, kur folim për realizimin, po thonë që kjo rrugë më kry, prej sot deri me X datë mund me kushtu kaq. Jo, nuk mund të them, nuk mund të them po me bë projektin. Okay. Projekti do të përcaktoj elementet edhe çmimin. Okay. Po si që tash në kohën e fundit edhe çmimet në ndërtimtari për shkak kemi një rritje që nuk e ka prit askush se do të kemi një rritje të këtillë të çmimeve në ndërtimtari, që kemi një rritje të jashtëzakonshme. E kuptoj, këto këtoj punë, po me gjithatë neve që po vim porosin në sparrimi po 2 km, të autostradës që me kry fjallën e mesme edhe mi dalë lapi, në qofë se... Në qofë se... Në qofë se... Komente që nas parrim 2 km, po flasëm, po hina... Në qofë se dikush donë më shpeti të bëmë, të bëmë, jamon. Unë japë maksimumin për të realizuar këto. Mirë po, kur të fillojsh të realizojsh dhe kur fillojsh të punojsh në këto projekte kapitale, projekte të ndërtimit të rrugëve, dalin të punë të paparashikueshme të cilet edhe nuk mund të realizohen. Dhe këto, në bazë krejt analizët dhe që i kemë bërë, kemi vonesa të këtila në çdo projekt voluminos që ndodhë. Jo vetëm në Maqedoni, po edhe në rajon, po edhe në Evropë. Ku në rajon, cilat projekt? Kur bëhen ndërtimi... Ku në rajon? Kur bëhen ndërtimi i rrugëve, rrugë në përgjithsi, që cilët bëhen në ndërtimet të këtila, kemi edhe vonesa të mbaja. Kush na shef e thotë, traseja parë vitin 2000, vesh për shku blatë, se kam fjallë. 2000, 2008, 2013, 2017, 2020. Apo? Deri sa su hapë, 2020 për mu bohë. Tani, 20 vjetë me u folë e kur gjë mësë më punu. Nuk është kjo paparashikush mëri. Shpë thëmë që ju i kini fajtë për 20 vjetë. Partia ju e më pështetë në 19 vjetë. Ta shumë me thonë që se ka bodi, matematikë është kjo e thjeshtë. Të me thonë. Matematikë e thjeshtë është. Në 19 vjetë pështetë që 20 vjetë folin për shkublatë. Kur flasim për bashkimin demokratik për integrim, bashkimin demokratik për integrim për mandatet të saktuara ka pas edhe prioritetet të saktuara. Politike, rëjënsim... Si kom premtu, BDI-ja ka premtu. BDI-ja në këtë mandat ka ju vetë lezuat. Ju vetë lezuat programin e BDI-s. Sot është 7 vjetori një stenishit tonë. 7 vjetë jemi në etër në Maqedoni. Preqëm në Maqedoni, e di punët që komu bo autostrada. Më thonë, unë e preqë që jetoj, jetoj prej prilë 2015, jo për 7 orët në Maqedoni, unë e kom një gjithë ditë, para se mu kry autostrada juj, kena me bona. E në qeveri, jo, Zajevi, Gruevski pak ka folë për atë, pak e heqë, ka qenë kundër asaj. Zajevi e premtoj e bonin shumë, e hapi një kanalizim atë në Vizbeg, e laj prishi rrugën krejt, ka qani që ki patë, nëse rrugën e ka qani këtë e prishi krejt, gjithë dhe ditë e esi, kështu që me plëtë përgjëtsia, thëmë që e prishi, se prishi shka qenë. Ta shkuflasim ne për realizimin e projekteve të BDI-s, jemi duke e bo realizimin e këtë. Qeveri ishit edhe ju me Zajeve, për Zajeve të bashkë. Ne flasim tash për realizimin e këtire projekteve dhe tash që bëjmë realizimin e këtire projekteve. Dhe ato duken edhe mund të shifni se si bëhet realizimin e këtire projekteve. Nga publiku ju pysin sa projekte për një vjetë gjysë si keni bëhë në komunën Shqiptare. Ma thoni një, dë, tre, sa do që i deni përmanësh, qef komedi se jemi në fund, kom pas 25 me mbaru, po kërkojnë djesë regjia 5 minuta, 3 eventualisht të bëjmë bjullë. Dhe më thonë, kemi bo... Kemi te kalu. Një orë gjysim të folë bashkë. Vjen mirë që... Shumë mirë. Shumë shpejt. Shumë shpejt. Shumë shpejt. Shumë shpejt. Shumë shpejt. Shumë shpejt. Shumë shpejt.
Do më thonë, tash përfundon projekti në komunën e Likovës. Që e keni nisë jo dhe për e mbaroni jo? Po, e keni nisë ne, okay. E mbarojmë ne, edhe jove në arshme të presim shëritin që e realizojmë një rrugë nga Opaja dheri në Opaja atje, e cilja ka kushtu dikun të 90 milion dinar. Okay. Që është realizime... 1.5 milion euro. Do më thonë, gjithashtu, kemi bërë realizime në përmjet të Makedonia Patit, kemi bërë shumë rrugë magistrën. Jo, jo Makedonia Patit. Po ne kemi pagu. Jo, jo. Ama jo ja paguni çmimin çdo vetëm fat na jo japim vetë po, sa fat 1 miliard 1.5 miliard. Ne ja paguim edhe asaj kompanie që ka bërë realizim. Nuk, nuk e keni vendosur ju, është çashtu e. Unë është çashtu. Që ju paguni Makedonia Pata. Po pra. Ju e keni vendosur se veç ju e paguni apo kanë qenë drejtorët para ju që kanë paguar Makedonia Pat. Po Makedonia Pati bëjmë programën. Po. Programën për rehabilitimin e rrugëve. Në rrugë. Më thonë, ju jeni në ndërmarrjen rrugën të maç, shtetëror jeni drejtor, edhe po thoni që punë t'i kryni përmes Makedonia Pat. Kështu e thatë? Po pra, kështu e thatë? Ne si ndërmarrje punë... Atje si jeni drejtor? Për të sqaru. Po, po. Për të sqaru. Po, po, po. Se unë si ndërmarrje publike, po. Rrugët shtetërore, që thamë e kemi bugjetin e tijlë në fillim të emisionit. Po, 150 milion, 160 milion. Ne bëjmë program për realizimin e rehabilitimin e rrugëve me Makedonia Patit. Po. Dhe në shkruajmë kontratë. Dhe unë përcaktoj rrugët që i duhet t'i bëje Makedonia Pati. Okay. Edhe në... Cëllat janë ato rrugë pra? Dhe me thonë, e kemi ba rrugën nga rruga kodrës së djelit në Shqipkovic, Brodez, dheri në Veshal, rehabilitim komplet. Okay. Kur të në rehabilitim e kini gry dhe kini vënu asfaltin? E kini gry, e kini ba asfaltin. Që me kuptu krejt për qa po flisë, fatë keqe. Kemi ba tre rrugë në Tetov, që ka qenë në rrugë regionale. Okay. Që, rrugë regionale. Okay. Kemi bërë komplet rehabilitimin në rrugës... Cëllat rrugë Tetova, me thani, ju në dëgjojnë njështë dhe dojnë me ditë, ku po thani? Rrugët nga Tetova dërri në Gjepqish, 4.2 km, që është bërë vjetë realizimi, një prej rrugëve më të frekventuara, që është bërë vjetë realizimi, i rehabilitimit komplet. Pas ju i në Gjepqishti? Po. A e në katoni pas këtë që rrugën? Jo, në rrugën që në katon. Ato që janë në rrugën, aje rrugë është rrugë që e lidhën të Tetovën me Jazhincën, edhe Kosovën. Okay. Është një prej rrugëve më të frekventuara rajonale. Ishte rruga më e dëmtuar, dhe ati ka në brenda ditës, mesatarisht, në ditë kalojnë 7-10.000 automjete. Tjerat rrugë që përmi përmenin Tetovës, rrugët tjera të cilët janë, në Tetov, që kemi bën rehabilitimin e rrugëve, është rruga që nga Universiteti Evropës Jugullindore deri në lidhje me autostradën, nga pastaj rruga tjetër që e lidhen nga Universiteti i Tetovës që lidhet me rrugën e Bërvenicës, rrugë regionale që është bërë rehabilitimi komplet i asaj rruge. Sa si këto tri projekte sa kanë kushtu? Domethënë komplet këto të trija. Këto tri projektet kanë qenë kështu. 35 milion ka qenë 600.000 euro ka qenë të to 4 km.2 këto ka qenë dikun të 30 milion edhe 38 milion ka qenë 1 milion e gjys prafësisht të tri rrugët gjithashtu gjithashtu kilometra rrugë vin 4 tha përmendet parën 4 një e gjys edhe në lartë në Shqipkovisë është dikun të 9 km e gjys. Më thonë, sa? 9 km e gjys. 9 km në deri në Veshalë. 9 plus 4 plus 1. Një pjesë që kam betë nga Veshalë deri në Bozovës e realizojmë këtë vitë. Në thonë 14 km në këto. Edhe në këtë vitë jemi duke realizuar. Gjithashtu, duhet të potencoj se nga viti i kaluar kemi filluar projektimin e qarkorës së Tetovës, e cila e lidhë. Ama e është projektim? Po projektim, ata është në nëntor, fillon... Në thashtë që a keni kry pun. Do më thonë, prejt njerë. Njerës do të në ditë. Projektim dhe realizim, dy botë ndryshme. Ama prejt njerë të flasim, të të tregojmë. Me fol e masni me kry pun. Puna u kry në këto të rrugë. Në fillim thamë se ndërtimi një rrugë fillon nga dita e projektimit. Po, mirë dhe po, ju jeni në ndërmarje, na jemi njështë shvizdojmë rrugën. Ne jemi në ndërmarje, mirë po. Na shvizdojmë rrugën. Nga viti unë që këmë ardhë, nga viti 2021, ne kemi fillu procedurën për projektim. Dhe tani,
Në fund të tetorit e marrim projektin dhe në fillim të nëntorit e marrim projektin për qarkorën e Tetovës. Unë po them dhe kemi ndarë mjetet. Njerëz vetëm çka ke punuar? Ne kemi ndarë mjetet tani. Kemi ndarë mjetet për ndërtimin e asaj qarkore të Tetovës, e cila është shumë e rëndësishme. Tani, në fund faqe 87 e planit të BDI-s 2020-2024, thotë kështu. Projektet rruga Saraj Radush projektimi. Domethënë s'ka nis. Projektimi. Nëse s'ka nis. Puna, kuptoni ju lut na shumë. Njerëz që na shohin në shtëpijat e tyre dhe ku do që na këshyrin, asnjëri prej tyre kur i thu projektim nuk ka kuptim për ta. As për mua, ama për juve ka. Po prit njerëz. Juve ka se ju i projektoni. Ne flasim me po kur e çet gurin, kur e bën, kur nis puna që me mujt me ditë. Dita e parë në tabelë shkruani dita fillimit të dhe dita përfundimit të punëve. Është kështu. Na këto tabela shohim në rrugë. Shumë e rëndësishme është, ne, kur folëm pak për para, kur folëm për projektime. Po këto tabela. A folëm për projektime? Ama po. Po kur folëm për projektime, në qovë se nuk kemi projekte të mira, kemi vonese në realizim. Mas një vjetë të gjysë, do më thonë mas 2 vjetë në falë, nga projekti BDI-s, jo posti juaj, kjo rrugë nuk është bo. Ose bo, ose së bo. Flasim për projektim. Ne flasim për projektim. A ka një shpuna? Për dje dhe kështu me vetë, a ka njës puna këtu në teren? Kur flasim... Saraj Radush. Prider. Kur flasim... O, të dashër në Saraj Li, këtë mëshene, këtë për nashene dhe dene, a ka njës, a s'ka njës puna? Do më thonë, edhe unë shumë publikisht jam duke folë. Do më thonë, ka njës, nuk ka njës. Shumë publikisht. Ju. Do më thonë, ne flasim për projektimin e rrugës prej Kondove, në Radush, deri në Jegunovc. Nuk e dite ku, këtu, që shikon, për zotin këtu thotë, projekti, rruga, Saraj, Radush, e kom probleme, projekti, ka mire, po që po mundona. A është projekti? Po, bre, shkru, dëgjë. Po, e në ushka flasë. Jo, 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 kjo projekti, që ka e keni plan prej 2020 dhe 2024. Po, projekti, bro? Ama është një rrugë që la thotë që të kom e kushtu, bilja dhe qmimi ju ka qitë 260.000 euro. Që thotë? Po projekti, ama projektimi. Po ma. Po në unë flasë për projektim. Rruga më në kështu edhe ma shumë. Po në unë flasë për projektim. Edhe unë e këmëndu në programin. Në përndjesë regjia se më du të muqu që me pa zotit drejtori të për qa po foli. Po shumë mirë di unë. Kjo është e juaja. Po pra. Këtë thotë projekti komuna vlera. Këtë në thotë projektimi. Nuk ka projektim këtu. Po projektim. Po nuk është projektim kjo projekti partijisë cila i ka thonë elektoratit na e bojmë që të punë. Po. Programa e bashkimit demokratik për integrim. I ka thonë elektoratit, se ne do të bëjmë projektimin, kur bëjmë projektimin, ajo rrugë është rrugë në ngushtë, do të bëjmë një projektim për të zgjeruar rrugë, për të rehabilituar rrugë, për të rindërtuar rrugë, që të ketë kushte më të mira për qarkullim. Dhe ajo rrugë në programin e ndërmarrjes publike, rrugë shtetërore, në këtë vit duhet të filloj projektimi, është në fakultetit e ndërtim të arejës. Mërënda kohës është kur do të vitë dëtirat e projektimi dhe dhe shpalet tenderi për projektim. A të folim kështu, a keni shpal tender ju? Ta është shpalim. A keni shpal po ju? Ta është e shpalim e bjenë që se keni shpal. Po se kënë shpal se... Më shtinim i për këti fjallë që se së nevojshme. Do më thonë, a dusht të flasim në mënin më detale për këtë po? Jo. Jo, mu të flasim e në mënin më detalë, se në qofë se me pyëti, me lejoni të flasim e në mënin më detalë. Në fund të emisionit, jo 14 projekte të cilat BDI-a jua i ka rështu në programin e saj. Pikrisht, aj programi BDI-së është programi ndërmarjes publike. A mund në regullo është nësë pëthëm që është i ju. Edhe jemi duke realizuar. Po ne për ju ka zë shikuzve që ka kini në plan. 2020, a i program. A është 2020. Po pëse pozihim e mu. Jo, jo, unë për zihim. Për zotin, unë e se kom të projektimi. Unë e pëthëm, kini njës punën, s'kini njës punën. Për juve punë është edhe projektimi. Për mu, si shikuz, që e kaloj atë rrugë, ose në është ta kur se kum kalu. Po ata njështë në sarajt e din që ju keni premtu, sa? Që të marim kështu. Dhe e kena realizua, po jo? A e keni realizu, i ben a e keni kry këtë projekt. A i program, i BDI, sa nga 20-24. Po, unë e thashme, më se përsërin e bune, vetë për ju kalëzën milete që është. Sot jemi në 2020. Po, në regullosht, e keni bo, se keni bo. Ne jemi në rrugë për të projektu. Sështë bo, halo, shkurte, shqipë sështë bo. Dhe më tonë, që të pëdu me dalë me juve, shkurte shqipë është bërë rehabilitimi. Më përton, është kry këtë projekt. Rehabilitimi i rrugës. Këtu, ja keni caktu 406.000 euro. është bërë rehabilitimi i rrugës. Në përton, është kry këtë projekt. Këtë projekt e kam bëllë bëtë. Rruga Vratnic-Jazhinc.
vratnis, ja zhejnë zbën fjallë. Të të ovë është kjo, të të ovë në juaj. Aje rrugë që flasë, që folëm ne ato 4 km që ishin të dëmdo. Ja, falët jo. Po, unë e folëm. Aje rrugë kanë nga të tova dheri në Jazhinës, që është edhe Vratnica. Edhe Vratnica Jazhinës, do më thonë, me një rrugë e keni kry tri premtime, a i me kështu? Jo, pa aje rrugë është nga të tova dheri Jazhinës, edhe në atë rrugë është edhe Vratnica. Do më thonë, Vratnica Jazhinës është kry, po thonë. Oke, e dhe gjanë e shikus në dërru, në kush do që të që sosh kështu, më shkru në shlirë. Të tovë, Bogovin. Rruga të tovë Bogovin, të që në projekë, pasha zotë, po më këshyni se më do këmë ma manja që pjo shpiku, për zotë, që jo shpiku, që kompjuteri shumë i letasht. Po, pra. Vratë një cja zhjithë, të tovë Bogovin, është kryjë? Të tovë Bogovin, është rruga regionale, cila rrugë regionale... Më thonë, është kryjë dhe kja? është rrugë e rehabilituar. Të tovë përroj në Proshten? Të tovë? Të tovë përroj në Proshten, është pikris qatë që të thashu. Në më thonë edhe këto? Edhe këto e keni kri. Po ishini që shumë të shpik rrugë. Nuk i kom shpikur. Dhe thonë flasim për... Dhe thonë fabrika Jugohron stadioni... Fali, stacioni Hekurudhor Jegunovc. Kërë këndje se nga bova. Stacioni Hekurudhor... Hekurudhor Jegunovc. Stacioni Hekurudhor Jegunovc. Po kështu po shkrum pasha zotin prak po këthejnë atë jo. Ama nuk ke rrugë stacioni Hekurudhor. Po nuk e dijon e kështu një në projekt, juhin partijisë e keni. Fabrika Jugohron stacioni Hekurudhor Jegunovc, 100.000 euro rruga. Unë e se kom Po, pra. Po, zotë në keni po. Po, më... Epse po më thoni pra, Jugohrom me Jegunovc. A folëm për projektimin e... A folëm pak për para për projektimin. Unë e ju thash, po bo me therë, shkur të shqip. E keni bo, u kry që kjo projekt, u kry që kjo projekt, su kry. Ama, ti shumë lijen të flasëm. Jo, po më thoni po jo. Jo, nuk mundet po jo. A shumë surët e gata. Nuk mundet, nuk është barë dhe zishë, doko. O, njështë, dojnë me ditë, e keni bo, se keni bo. Kur fola për projektimin, Kondov, Radush, Jegunovc, thash. Rruga komplet që lidhen nga Kondova dheri në Jegunovc. Kuptani, për fjallë të nderit, une nuk i di krejt që to vende. Nuk i njafë edhe në bova ki kurs kom shkel në to. Fidani jam po, Fidani jam i ka shkel krejt Macedoni. Producent jam i ka shkel krejt Macedoni, mund me dit e sa une nuk i di. Prandaj s'po du, as me marrë dikosh për të marrë, as për super të meshme, se nuk i di. Bogomila Crnilisht. Bogomila Crnilisht. Po, kështu po shkruun? Një pjesë e rrugës. A është kry, asë është kry? Një pjesë vjetë është rehabilitu, pjesë atjetër duhet të projektohet, pasi që nuk ka mundësi të bëhet rehabilitimi në përmjet Makedonia Pati, duhet të bëhet projektimi i asaj pjesë. Prej kujtë? Prej ndërmarjes publikë. Këto i keni vendohet shmime 600... Jo, në programin e BDI, 650.000 është përcaktu dhe sa kushton projekti. Rruga Lazhani Zhitosh, kërkën djesë nëse pilet zekeqë. Lazhani Zhitosh. Kjo është në Dolnen. Dolnen. Po, Dolnen, po thëtë. Dolnen. A është kry kjo? Lazhani Zhitosh, një pjesë e segmentit rrugor është kry. Dhe një gjysë premtimi. Gjysë premtimi, këmë të. Fë Kazhan Manastir Fë, nuk e di që e bëna, fshat, apo nuk ka fshat, nuk e di. Ja, nuk është. Fë pik Kazhan Manastir. Për lutë nga shumë henin në faqën e BDI, s'kiti gjeni këto që apilezaj. Rekonstruim dhe zgjerim i rrugës Ropalc Mateq. Po. O shkrykja. Javën tjetër e prasim shkrykja. E inauguroni. E, për hajrë, kjo paska kushtu shtrejt, sa thatë jo? 1.5 milion, a? 90 milion denar. 1.5 milion. Këto i keni përsaktu 1 milion e 120 mi. Rruga Jegunovc Zhelin. Jegunovc Zhelin është bërë komplet rehabilitimi e së rrugë. Komplet. Një pjesë nga Jegunovca dheri në Shemshov është bërë vjetë, nga Shemshovë dheri në Zhelin është bërë së vjetë. Më thonë është kry komplet kjo. Komplet. Sa ka kushtu kjo? Kjo ka kushtu vjetë pjesa, është mos më ka saksisht, se vjetë ka që... Asë më ka për fjallë, fatë me, për qa me botin. Tash, adicion, së keni asë shumë projekte që në mund t'i mbaj, kretë vjetë, do të thonë, 42 milion ka kushtu vjetë, si vjetë ka kushtu 38 milion. Edhe Lidhja A2 Kërqovës Lëmej? Kërqovës Lëmej, rruga është bërë rehabilitimi, vjetë. Oke, rruga Tanush, ku firë me Kosovën? Deri në Tanush, si vjetë është bërë rehabilitimi. Ma dhe këta keni krya? Këni 128.000 euro. Gostivar Sërbinov, segmenti Belovisht, Lakavic, Sërbinov. Vjetë është bërë një rehabilitim. Pa, pas këtë po pun, po jo s'pedeshe. S'pi kalzani që keni kry punë. Qështu pëdel? Ne e bëjmë realizimin e programës.
të bashkimin demokratik për integrim. Realizoni, jo çka e pa qeveria, çka keni plan. Më herë thoshë na e realizojmë jo planin e BDI-s, po realizojmë planin e qeverisë. Plani i BDI-s. Keni me këshyrë misionin, kështu keni thonë, a? Domethënë. Keni me këshyrë misionin. Jo, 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 kështu. Thonë ju thash, a ju thonë juve si kryeti e ju pe rrugt apo si kryeti qeveria? Kush? Ja. Apo keni me pa misionin. Fash aty, mua keni me pa misionin. Se më thatë Mahiri, na kemi plan të BDI-s, na kena plan të cilin e zbatojmë dhe programin, po programi vjen prej qeverisë. Do të jemi korrekt. Po. Programi i Bashkimit Demokratik për Integrim është bë program i qeverisë. Dhe ne realizojmë ajo program i BDI-s. Okej. E të opozitës ku të to për shkakun? Se a mundet na janë bojë jo që ne rrugët kur i ndërtojmë nuk i ndajmë të BDI-s edhe të opozitës. Apo tash. Kemi edhe shumë rrugë tjera. Opozita thotë gjithmonë që kemi edhe shumë rrugë tjera që kemi ndërtuar. Ne kemi ndërtuar dhe kemi përfunduar komplet projektin nga Karpalloku deri në Zhelin, që është bë rruga alternative. Po. Edhe komplet me standarde jashtëzakonisht shumë të mira. Edhe është përfunduar komplet. Nuk dhe kemi që s'është. Për Zotin nuk pa thamë që s'fasht asmu me ablesim, kur nuk jam... Dhe dim qitetarët të cilë dhe shqytoj. Si inxinjer, fatme, nuk jam inxinjer. Ja. E vërtet, o që jam inxinjer, po me ledzu dhe me hullumtu për ato që në interesanë, kërë shofi që shofi se ne realizojmë programin... Me shpres të gjithë ata që në kam, po... Unë e flasë publikisht... Të si cilit vend që kom përmen, kërë pojnë dies në që ja kom shqiptu gabimisht, jo me qëllim të keq, po se kom ledzu kur ata emën për para. Këto emëna, ata njështë, që në të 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 Besomni ka me ragu. Gjithashtu, në këtë vit, me Makedonia Patin, i kemi edhe di akse rrugore në të tovë, mrenda të tovës. Kjo është nga kazerma. Bilal Kasami, thuj falimderit, pro. Nga kazerma, nga kazerme të tovës, deri të rreth rëtullimit e stadioni, dhe nga rreth rëtullimi deri në rrugën e kodrës së djelit, gjithashtu do të bëjmë rehabilitimin në përmjet fondit. Që e përësia, po, për përgjigje njerës më njerë, jo thashe ju i këshynin. Ajde, unë të përshynin. Nuk është e vërtet për rrugën Shqip-Kovic-Veshal, është bë një pjesë shumë e vogël, unë janë vetë i Veshalës. Kështu ma ka shkuj zëtë njerë? Zotriju në fjallë, Veshal, nga është una, ka shku dhe punojnë. Tash, a u kry, a jënë të punu, mas një nga trafja t kërë kemi bërë realizimin e rrugës nga hyrkrahu i rrugës kodrës e djelit, deri në Shqipkovic, nga Shqipkovica deri në Brodec, nga Brodeci deri në Veshal, dhe nga Veshala deri në Bozovs, kemi nda mjete këtë vit që të bëhet realizimi jasaj pjesë. A më i keni nda dhe i keni kry, tjetër punë është. Bëjmë fjallë. Njeri po thëtë, fatë në sështë të vërtet. Deri në Veshal e kemi kry. Ajo pjesë që nuk mundështë që të përfshijet në ato finansat të ndara, vjetë, kemi parapo mjetë që si vjetë janë duku krej. Në prandaj dhe thash, pavarësisht asoj, se qatë e mune nuk i një vendet dhe njësim dëgjojnë për ato që për i thënë. Unë e flasë shumë publikisht. Po poja, jo s'ko kushko ma publikisht në televizion. Mirë, zotit drejtor, unë ju falënderi shumë të ndëruar shikus dhe regjirë ndëruar, po më vjen shumë keqë, sepse përshë që 20 minuta, jo 20, po në gjysë më orën përja saj, po ishin pytje dhe temet të cilat njerëzit kanë shfaqë interesim dhe gjithmonë ura që i meneve me institucionën dhe me opinion në shumë e rëndësishme dhe që mojë gjdo pytje që në dërgohet. Andje shumë drejtar. Ju falënderit edhe juve shumë. Respekt. Keqë se ke marrë vesh që rusti mra pasaj dhe që s'po nga ka zonë kure ke marrë vesh. Se s'na kalzove kure ke marrë vesh e rusë si mëno pasaj. Unë mundohem. Tëni se boni shumë hoti në opinion. Boni shumë rusë. Kene në shkru me rusë. Ne, një procedurë të tila është prish. Po, e vërtet është. Një procedurë të tila është prish. Dhe kemi fillu procedurën tjetër, që shpresojmë që do tjetë e sukseshme. Dhe sa më shpejt të fillojmë bisedime dhe sa më shpejt të nënshkrujmë marrëveshjen me Bechtelin dhe Enkën për të ndërtuar koridorin 8 dhe koridorin 10D. Se s'kom qatë, ju thashë, kur komunikoj me njerës, mas ne pa tjetër e kom edhe një pytja, mi mbo. Ajde. Kur për thot drejtori që shku blacë kryet autostrada, edhe qaj 2 km shqipar, edhe qaj kur kryet? Viti në arshëm kryet. Kur, viti arshëm, i ka 12 muaj, i ka 365.
dhe më thonë... E viti arshëm, këtë dhe me 31 dhe tërë 2023. Êshtë viti arshëm. 2023 është. Po, dhe. Dhe në 31 dhe tërë 2023 është viti arshëm. Dhe në mes të viti 2023 do të prijetë. Dhe më thonë, po thonë me 31 dhe tërë 2023? Jo, dhe në mes të viti 2023. Dhe në ndërruar, zoti Bexheti, bërë edhe pyetjen e juaj si të fundit. Falënderoj shumë të ndërruar shikues. E mbyllim këto, siç ju paralajmëruam fillim të emisionit, mos harroni. Jo më paralajmëruar zhvillime të reja politike në skenën tonë, politike shqiptare në Maqedoni, të cilat me shumë interesim do i ndjekim bashkë dhe do të jemi bashkë këto me protagonistët, kush do qofshin ata që do dalim para juve dhe para nesh për të na thënë që do i bëjmë të ndryshime. Falënderoj shumë, drejtor. Falënderoj shumë. Zonja Zotrinë, e mbyllim këto, mirë mbeqe, dhe ndoshta edhe do të shihemi prapë, nuk i diet kësaj jave, dhe zhvillime politike. Faleminderit shumë për vëmendjen, respekt dhe mirë mbeqe.